Ishte tokë e përjashtuar nga ndarja për pronarët. Nëpërmjet falsifikimit të dokumentave, Bashkia Lezhë dhe Këshilli i Qarkut të këtij qyteti ndryshuan klasifikimin e tokës në arë dhe pemtore, duke e kthyer në tokë bujqësore. Ky ndryshim i klasifikimit të tokës lejoi ndarjen e saj për pronarët e mundshëm. Nëpërmjet falsifikimit të një seri dokumentesh, si akti i marrjes së tokës të pronësi, vërtetimet e kufizimeve, konfirmimet e pasurisë dhe planet e rilevimit, Bashkia Lezhë ja kalon këtë tokë në pronësi disa personave që nuk janë banorë të asaj zone, në fshatin Mali i Rencit, për të legjitimuar kalimin e tokës në pronësi të këtyre personave. Bashkia Lezhë nëpërmjet një dokumenti tjetër të falsifikuar në emër të Këshillit të Qarkut, pretendon se këta persona janë trajtuar sipas ligjit 7501 dhe disa nuk janë banorë të zonës. Pas administrimit të këtyre dokumenteve, zyra vendore për regjistrimin e pasurive të paluajtshme i analizoi dhe konstatoi se këto prona nuk janë bujqësore siç pretendonte bashkia, por ranishte. Pas këtij konstatimi, zyra e regjistrimit kërkoi më shumë informacion për dokumentacionin nga Bashkia dhe Këshilli i Qarkut. Edhe pas kërkesës, Bashkia dhe Këshilli i Qarkut rikonfirmuan se bëhet fjalë për tokë arë dhe pemtore. Pas kthimit të përgjigjes, zyra e regjistrimit në kundërshtim me ligjin e regjistroi këtë tokë në emër të këtyre personave, të cilët në një kohë të shpejtë e shitën tek të afërmit e tyre dhe persona të tjerë, duke përfituar shuma të konsiderueshme parash. Kjo është skema me të cilën prokuroria thotë se vidhen tokat në Bregdet. Ashtu si në Kavaj, personat përgjegjës janë arrestuar, por në ndryshim nga Kavaja, në Lezhë e ka psuar edhe kryetari i bashkisë. Rreth një muaj më parë, dy zyrtarë janë vënë në pranga për vjedhjen e mbi 15 milion euro në ndërtimin e rrugës Tiranë-Elbasan dhe Elbasan Gjinar. Zyrtarët ishin Andi Toma dhe Dashamir Gjika, të dy të lidhur me partitë e opozitës. Këto ndëshkime me burg të zyrtarëve të opozitës kanë sjellë reagimin e Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, të cilët akuzojnë prokurorinë dhe prokuroren e përgjithshme Arta Marku për selektivitet. Kuti matës i opozitës është Sajmir Tahiri, për të cilin prokuroria kërkoi gjithashtu arrest me burg, por votat e majorancës në parlament e penguan të ndofte. Do që të këshu një përmbledhje duke përpjekur të vëmë disa pika mbi atë çfarë mund konsiderohet skandali i javës së fundit, arrestimet e bujshme në Lezhë, perceptimi publik se këto janë disa denoncime që po bëhen, arrestime, lëvizjet prokurorisë selektive, në fakt edhe në sondazhin e kryer në faqen e Facebook-ut Tunajt Ilva Tare. Nëse janë të sakta pretendimet se prokuroria po tregohet selektive në arrestimet që po kryen, përgjigjet janë 57% mendojnë që po, janë selektive arrestimet e tilla dhe 43% mendojnë që jo. Po sigurisht ky është një perceptim, do thonim jo shkencor, shumë sipërfaqësor i matjes opinionit tuaj. Ndërkohë në studio analiza sot do të përqendrohet sigurisht me rastin e Lezhës, me faktin se si vidhet, si tjetërsohet prona në Shqipëri, por edhe mandej edhe politikisht se si ngatrohet korrupsioni dhe politika më pas dhe çfarë mbetet në fund për të zgjidhur. Kështu që do të kemi shumë për diskutuar. Kam në këto momente një informacion, gazetari i emisionit Sonil Frashi po merret me komentin e një prej të personat që kanë denoncuar këtë skandal, bëhet fjalë për Gjek Çelaj. Ne kemi komunikuar pak minuta përpara se të fillonim emisionin për ta pasur drejt për drejti, jeton në Kanada, familja e tij është pjesë e këtij denoncimi që kanë pritur në arrestimet e bujshme të Lezhës. Një vëlla tjetër jetonte në Itali, ne kemi folur gjatë orëve të pasdites, por nuk kanë pranuar të flasin me Skype apo me ndonjë mjet tjetër komunikimi drejt për drejti në emision. Megjithatë, Sonil Frashi është duke përgatitur një qëndrim të tyre për emisionin Tunaj, do ta ndjekim pas pak sapo të fillojmë një herë bisedën. U prezantoj të ftuarit Erl Muratin, kryeredaktori i Gazetës Shqiptare. Me mbrëma Erl. Mbrëma kënaqësi. Kënaqësi që të kam në studio. Si e ke parë këtë ngjarjen e javës kaluar? Për mua është një ngjarje deri diku rutinë, do të thoja, sepse nuk është hera e parë që arrestohen kryetarë bashkisht në këtë vend. Çështja është që zakoni është bërë që zyrtarët, po themi mes të shtresit mesëm në këtë vend, arrestohen të premten, por lirohen të hënën. Mjafton të kujtoj këtu arrestimet e fullanit, të kserës, të gjikët e kështu me radhë. Nuk besoj që ka dilema ose dyshime mbi atë që është mirë që është ngritur një, po themi, akuzë penale ose ka nisur hetimet mbi tjetërsimin e pronave në një qytet caktuar, qofsh në të Rogozhinës, të Kavajës apo të Lezhës. Pra teorikisht a priori prokuroria dhe drejtësia kanë mbështetjen. Besoj që ajo që ha debat është nëse janë këta peshë të mëdhenj ose jo që ne do donim të arrestoheshin. Për mua të thuash që Fram Frokaj ose Arbër Çekaj
është peshku madh, është të bësh shejtan budallajin. Për mua asnjë nga këta nuk i përmbush kriteret e pritshmërisë për atë që opinioni publik pret pra nga kjo drejtësi. Thjesht mos të vazhdoj punën e mëparshme të gjithë drejtuesve të prokurorisë, por ta ngrej hetimin, po themi, ose dënimin në një nivel tjetër. Nuk shoh që ka nivel tjetër të penalizimit të kryetarëve të institucioneve. Ka vetëm diçka në këtë gjuetin për peshqit e mëdhenj, mos duhet t'i lëmë të tjerët bëjnë çfarë të duan derisa të kapin peshkun e madh. Nëse drejtësia vendoset rast pas rasti, nuk ka asgjë të keqe nëse kjo ndodh. Absolutisht. Madje ai peshku madh mund ta në një farë mënyrë të simbolizonte ja arritëm fitoren e madhe dhe pastaj të linim ata që duheshin ndëshkuar të pandëshkuar. Ilva ka patur një konsensus në kritikën e punës së ish kryeprokurorit Adriatik Llalla. Po në fundit, Adriatik Llalla është një kryeprokuror që arrestoi gubernatorin në fundit. Pavarësisht se jo ai vetë, po gjatë detyrës së tij, pra gjatë mandatit të tij, është arrestuar guvernatori i Bankës së Shqipërisë, është arrestuar ministri Spiro Ksera, është arrestuar kryetari i Bashkisë Shpëtim Gjika, kryetari i Bashkisë Kavajës Elvis Roshi, kryetari i Bashkisë Kamzës Xhelal Mziu. Tani ajo që ne duam, opinioni publik do, është që drejtësia të ngrihet në një nivel tjetër, jo thjesht siç është e përfaqësimi, por atë për cilët kemi folur jo vetëm ne, por edhe përfaqësuesit kryesorë të faktorit ndërkombëtar, pra goditjen e mafjes në Shqipëri dhe ndërprerjen e lidhjeve të krimit me politikën. Okej, që ta vazhdojmë me panelin, më pas do të rikthehemi argumentave me radhë. Ervis Iliazaj, drejtori Media Mapo, me mbrëma. Ervis, faleminderit që je këtu. Arrestimi është bërë me baza politike selektive, ti si e sheh? Unë i shoh këtë arrestim në kuadër të arrestimeve dhe të hetimet të fundit që është bërë nga prokuroria, që kur është ndëruar kryeprokurori, le të themi kështu. Është e vërtet që deri tani të gjithë pushtetarët apo ish pushtetarët që janë hetuar i përkasin vetëm një krau politik, dhe në këtë kuptim prokuroria ka nevojë akoma për të na dhënë prova dhe për të na bindur që është vërtet e pavarur duke hetuar dhe pushtetar të forcës tjetër politike që është në mazhorancë. Nëse vazhdon kjo tendencë që këtu hetojnë dhe arrestojnë vetëm pushtetar të cilës i përkasin forcave politike dhe opozitare, atëre kjo nuk është drejtësia që duam. Këto pastaj janë disa arrestime për t'i hedhur si Europës që këtu drejtësia po funksionon që të na hapi negociatat, mirë po nuk është as pak e shëndetshme për drejtësinë shqiptare. Megjithatë, para se të diskutojmë nëse janë arrestime politike apo jo, ne duhet merrem me faktin që a janë fajtorë këta që janë interesuar, që janë arrestuar. Pastaj të kalojmë te diskutimi tjetër, sepse fakti që janë të një force politike, që për mua ka dyshime nëse vazhdon tendenca kështu, nuk është se i bën ata të fajshëm apo të pafajshëm. Nuk do të thot asgjë për drejtësinë nëse janë këta të një force politike apo jo. Këta mund të jenë të fajshëm ose të pafajshëm pavarësisht se kujt force politike i takojnë. Dhe fakti që janë peshqi të mëdhenj në kuptimin shiko, unë kam një përshtypje tjetër. Për mua problemi më i madh i Shqipërisë nuk është se janë peshqi të mëdhenj. Sigurisht ata janë e janë. Po për ndëjtur nga familjen e peshqeve, po përdor një metaforë, janë piranjat e vogla që për ditë i vjedhin pronave shqiptare, që për ditë apuzojnë me taksat e shqiptarëve, që për ditë çdo komunitet dhe territori i Shqipërisë përballet me këto piranja, me çdo zyrë të administratës shtetërore, dhe ndonjëherë piranjat kur bëhen bashk, duke qenë se kanë dhëmë të mpret, anë edhe peshkun e madh, edhe s'ka çaj bën as peshku i madh këtyre. Kështu që ti thua ta fillojmë me piranjat, se pastaj te peshku do vi dita. Ky është problemi më i madh i shqiptarëve. Faleminderit Ervis, do të vijmë më tej. Gjergj Bujaxhi, sfida për Shqipërinë. Faleminderit Gjergj që je këtu. Me mbrëma. Çfarë ishin për ty këto arrestime, hetime? Po nga një këndvështrim janë, për mendimin tim, duhet të jenë arrestime rutinë, nëse është shkelur ligji, është shkelur mënyra se si vlerësohet që një tokë i takon të shpërndahet me procedurën e ndjekur. Aq më tepër pastaj që kjo është një zonë bregdetare dhe ajo është më shumë rërë se sa tokë bujqësore, mos gaboj, edhe kam kaluar atje vite më parë. Ajo që unë mendoj është që këtu janë dy gjëra për të ndarë. E para është nëse ky është një rast qartë zi bardhëzi, është shkeljes së një ligji, dhe në këtë aspekt nuk ka rëndësi të kujt partie i përkasin, duhet ndëshkuar. Një gjë që nuk më pëlqen dhe që e shoh është më duket sikur nën përpjekjen për të treguar që ne tani kemi një sistem drejtësie apo një prokurori të fortë edhe ndryshe, jemi duke bërë dhe arrestime të njerëzve të cilët fare mirë mund të ndiqen në gjendje të lirë. Unë nuk e kuptoj për shembull pse ky zotëria në Lezhë u arrestua dhe u la me burg shtëpie, me arrest shtëpie, ndërsa drejtorët e rrugëve mbahen në arrest me burg. Domthonë
duhet ketë një, edhe që këtu fillon drejtësia, duhet ketë një standard se si prokuroria ose policia e shtetit përdor praktikën e arrestit para prak. Po kujt duhet t'ja kërkojmë këtë? Këtë lloj standardi, një Tani trajtshmërie. problemi është që ne nuk kemi votuar prokurorin, ne Mhm. kemi votuar deputetët. Po këtu në 2-3 vitet e fundit na është servirur nga klasa politike dhe nga komuniteti ndërkombëtar që duke bërë një reformë të thellë në sistemin e drejtësisë, duke bërë një reformë të thellë tek prokuroria dhe të gjyqësoria specifikisht, ne do kemi një sistem politik më të pastër, një sistem ku do ketë drejtësi dhe të parë që do ndëshkohen do jenë ata që kanë pushtetin, nuk ka rëndësi pastaj janë pesh me pushtet madh apo me pushtet vogël, kjo është më dytësore, do thoja, është më shumë teknik pastaj. Dhe ajo që unë shikoj si problem është që prokuroria e para nuk po komunikon me publikun ashtu siç duhet. Unë mendoj që ky është një projekt politik, pavarësisht se prokuroria është institucion i pavarur. Dhe prokuroria duhet ketë një mënyrë të drejtë për drejtë komunikimi me publikun, pse po e bën, si po e bën diçka, pse po e menaxhon në këtë mënyrë, pse deri tani kemi pasur vetëm këto raste ku duket sikur po goditet zyrtar të opozitës dhe jo nga pala tjetër. Në qoftë se kjo vjen sepse prokuroria nuk ka kapacitet e vet dhe çfarë i serviret nga policia e shtetit, atëherë neve duhet i bëjmë vetes pyetje se si po e përdor policia e shtetit dhe Ministria e Mbrojtjes këtë kapacitet për të servirur vetëm gjërat e njëanshme dhe jo palën tjetër. Në fund të ditës kam përshtypjen që shqiptarët janë të interesuar për drejtësi e cila nuk mban krahe politike. Dhe për aq kohë sa mban krahe politike, kjo drejtësi është e goditshme siç edhe po e godet sot Partia Demokratike. Partia Demokratike mund mos ketë, domthonë prokuroria mund mos jetë duke i bërë gjëra në mënyrë qëllimshme. Po de facto, perceptimi kështu po krijohet. Dhe unë mendoj që prokuroria duhet filloj të menaxhojë pak edhe perceptimet dhe jo thjesht thotë unë po bëj punën time dhe çfarë më serviret po e bëj. Okej, kjo është një çështje që ka nisur një vit përpara dhe ne kemi gjetur kronikat tona në arkiv të hetimit para një viti dhe denoncimit që kanë bërë pronarët që pretendojnë që u është marrë toka. Kështu që në një farë mënyrë prokuroria ka thënë, ne ka lënë të kuptojë që ky është vazhdimi i hetimeve tona. Po, nëse mund të them diçka, unë përpara rreth një viti kam bërë 4 denoncime në prokurori për shkelje të ndryshme në Bashkinë e Tiranës, që kanë bërë me gjëra bardhëzi, ndërtime pa leje, objekte që janë aty akoma, të ndërtuara me leje ose pa leje. Dhe unë nuk di që prokuroria të ketë shkuar të ketë arrestuar, jo më kryetarin e bashkisë, jo, po as një zyrtar të ulët të Bashkisë Tiranës. Kështu që edhe nëse do shkojmë tek rastet konkrete, prap nuk shikojmë konsistencë. Dhe kjo konsistencë mund mos mbase nuk vjen patjetër në mënyrë të qëllimshme nga prokuroria. Por fakti që kjo konsistencë nuk është aty, e bën gjithë procesin të diskutueshëm. Dhe një gjë tjetër që prap është na është serviru nga politikanët dhe këtu tani unë edhe vetë jam i rezervuar të flas për kryeprokuroren apo për prokurorin, sepse kryeprokurori i fundit që u përmend kishte tjetër si thua të drejta administrative për në prokurori, kompetenca. Kurse kryeprokuroria e re, punë tjetër është e përkohshme apo jo, nuk i ka të njëjtat kompetenca. Kështu që nëse ne si qytetar, në fakt ajo i ka deri në ngritjen e institucioneve të reja. po nëse i ka Dhe atë po bën, ajo po vepron në bazë të kompetencave që i ka pas edhe le të flasim për para. kryeprokuroren dhe ta krahasojmë për shembull me kryeprokurorin. Dhe në emërimin e saj është prokurore e përgjithshme, nuk është prokurore e përkohshme. Por unë di që kompetencat e kryeprokurores sot në urdhërimin e prokurorëve nuk ka kompetencë. Nuk është e njëjtë sepse influenca që ti ke te prokurorët nuk është e njëjtë. Domethënë le të flasim realitetin. Pushteti në Shqipëri vjen nga aftësia e një drejtuesi për të emëruar ose për të ndëshkuar varësit e tij. Nëse nuk e ke këtë kapacitet, ne s'kemi as kulturën administrative që një drejtues institucioni pa këtë mekanizëm të ushtrojë influencë. Atëherë nëse rast të tillë, ne duhet të kritikojmë politikanët, të cilët bën këtë model dhe ne tani s'dim ku t'i drejtohemi. Sepse në fund ditës, për aq kohë sa përgjegjësia ngelet e përgjithshme ndaj një institucioni dhe jo ndaj individëve specifik, atëherë si do e zgjidhim problemin? Dhe në këtë rast ne kemi një problem politik, të një perceptimi politik dhe ne si vëmë do të gishtin një personi. Institucioni, të gjitha të prokurorë që po na dëgjojnë sot, mendoj që ata vetë janë në rregull, po institucioni tyre ka i problem. Po se si zgjidhet kjo, nuk ka asnjë alternativë. Afrim Krasniqi, drejtori i Institutit për Studime Politike, si e sheh gjithë lëvizjen shkundjen e prokurorisë, por edhe akuzat që ka mbi të se po bën veprime selektive. Në fakt, duke i referuar përvojën më mëparshme, po marrë rastet më ekstreme të cilat një nga qytetarët, Gërdeci,
21 janari, vjedhja e Floririt, dhe raste tilla që kanë bërë, po themi, headline dhe vazhdojnë të na mbajnë memorien politike si skandalet më mëdha të tranzicionit, nuk janë arrestuar kaq shumë persona sa u arrestuan në këtë rast. Dhe kjo isha ai që përbën një lajm të jashtëzakonshëm. Arrestosh 33 veta për një tokë, sado qoftë ajo dhe sido qoftë ajo. Në një qytet të tillë praktikisht ke arrestuar nga 5 familje të qytetit, po themi se çdo njeri ka fisin e vet brenda atij. Kështu që kjo lloj nisme ose do të kishe bazë faktike të provuar dhe të garantuar që është vërtet në shkel e ligjit dhe fajësia e gjithëve vlen për t'u arrestuar, ose duhet të kishte siç vepron çdo organ në çdo vend serioz, ku mbarësi nga përgjegjësitë, mbarësi nga detyrat, mbarësi nga funksionet, kalohen dhe procedohen individet qoftë edhe në format ndryshme të ndjekjes, kurse mënyra se si u bë, dhe unë bashkohem praktikisht edhe me kolegun që përmendin. Gjithë arrestimet e bëshme në Shqipëri ndodhin premten. Nuk ka parlament, nuk ka lajme, dhe aty fillojnë dhe kalojmë ditë fundjavën duke parë si telenovel. Dhe çfarë ndodh ditë fundit? Ne gjithë e dimë, prej vitesh që në Lezhë për shembull ka pasur, është një nga qytetet më të kontestuara për mënyrën se si kanë administruar pronën publike. Dhe pothuajse shumica e ish drejtuesve lokal janë atakuar nga kontrolli i lartë i shtetit, nga struktura të tjera, për korrupsion dhe kemi pas, po të marrim vite, kujtese kemi pas një numër të madh zyrtarësh në vite të hetuar. Po nuk kemi pas dënuar dhe ky është dallimi i madh. Por ama nëse ne bëjmë një piramidë të fajësisë në ato që quhen vjedhjet tokës publike, shpërdorim i detyrës, të drejtën Lezhë vjedhi nga fundi, sepse ne kemi krye zona, domthon kemi Durrës, kemi Vlorë dhe kemi Sarandë dhe kemi qytete të tjera që është dukur Bregdet, është dukur gjithçka dhe individet janë aq fuqishëm sa kontrollin e prokurorinë dhe kontrollin çdo organ tjetër. Dhe s'ka pas asnjë rretim. Po thuaj që bashki shumë të mëdha ku ka pas të njëjtat probleme në mos dhe më shumë janë të mbrojtura kanë imunitet politik. Parimi në Shqipëri është i tillë. Po korruptove dhe po korruptove shumë, je i paprekshëm. Po korruptove pak edhe mund të prekesh. Sepse nëse dëniket nuk është problemi, unë e përsëris. Asnjë prej nesh nuk mund të thotë nëse ata janë fajshëm apo pa fajshëm. Duhet ta thotë drejtësia. Unë personalisht besoj që në pronat në tërësinë e Lezhë, jo vetëm në ato që quhet për rastin konkret ose raste të tjera, ka shumë probleme për të tetuar dhe ka pasur një tranzicion për përfshirje të interesa mëdha me shumicën, po themi në shumicën e rasteve kemi politikan nga Tirana dhe njerëz të njohur nga Tirana që janë përfshirë atje. Problemi është që duhet me të njëjtin standard të hetohet kudo dhe me të njëjtin ritëm. Nëse veprohet kështu krijohet besimi publik dhe qytetarët kuptojnë që diçka po ndodh në këtë vend. Në momentin që ne e marrim si show fundjavë, atë bie dhe besimi publik te drejtësia. Dhe ky është goditja më e madhe që ne po japim. Nëse do të ekzistonte, duhet bjerë po të kishte njerëz. Çfarë pati një lajm mirë reagimin politik, duhet ta themi. Po. Në fakt, u arrestu një kryetar bashkie dhe ne pam që kryetari i opozitës nuk e mbrojti politikisht. Ana i bëri një deklaratë që është hera e parë që bën një kryetar opozite. Që tha që uroj të jetë i pafajshëm. Dhe distancoi. Dhe nga ana tjetër është hera e parë që kryeministri i Shqipërisë nuk bën një status për të quajtur sukses etj etj. Madje edhe ministri i Brendshëm, nëse jemi të kujdesshëm, e bëri statusin për grupin e dytë që u arrestuan në raport me partnerët ndërkombëtar. Jo për këtë rast. Por po ti merrni të dyja bashk, numri i qytetarëve nga Lezhë në dy raste që u arrestuan shkon rreth 50 dhe tani duket po pse qendra e krimit në Shqipëri që nga Lezhë, nuk është Lezhë qendra e krimit. Paratë mëdha të Shqipërisë, korruptuarit të Shqipërisë i kemi në Tiranë, i kemi rreth i kemi mesin e Tiranës. Dhe këta janë paprekshëm dhe qytetarët e duan reformën drejtësi për të goditur paprekshmit. Dakord, pra, argumenti është ky. Dakord me Lezhën, por kjo të ndodh në mënyrë të njëtrajtshme në të gjitha qytetet e tjera. Në mënyrë të njëtrajtshme, transparente dhe ideja që këmbgul prokuroria është në sprovën e zjarrit. Nëse ajo dështon në rastet e para që janë të dukshme, se bëhet fjalë për fakte, për dokumenta. Që dhe perceptimi publik i ka. Imagjino pastaj të jetë kjo prokurori të arrestojë ata njerëz të cilët kanë, po themi, kaluar para të tyre dhe në shtetet e tjera dhe kanë bërë krime shumë të mëdha në këtë vend? Jo, desha të shtoja diçka në vazhdim të arsyetimit të afrimit. Ideja është kështu që komuniteti politik i Lezhës, e tha dhe afrimi që ka pasur shumë zyrtar të hetuar, është ose pushtetarët që vinë si në nivel qendror, si në nivel lokal, janë pushtetarë të cilët shoqëria lezhjane nuk e meriton. Pse e them këtë? Mos harrojmë që lista e Lezhës të zgjedhjeve të kaluara mbaroi e gjitha për problemet që kishin deputetët të asaj zone me ligjin. Dhe që aty ka një lidhje të fortë midis krimit dhe pushtetit, kjo është e qartë, na i tregoj lista e kaluar.
t'ju kujtoj që lista e Lezhës mbaroi e gjitha sepse gjithë deputetët skualifikoheshin dhe dilnin për jashta nga problemet që kishin me ligjin. Mirë, po ky është një argument më shumë për prokurorin që thotë unë edhe në këtë zonë. Jo, dua ta them si problematikën e zonës, por të komunitetit politik, nuk kam asgjë me komunitetin shoqëror dhe qytetar të Lezhjanit, përkundrazi i respektoj maksimalisht. Ata nuk i meritojnë këtë komunitet politik. Por dua të them që në atë zonë ka individualitete dhe raporte okulte dhe aspekt transparente midis krimit dhe politikës, kjo është e qartë. Në këtë na i vërtetoi edhe lista e deputetëve në mandatin e kaluar. Është dallim i madh. Lista e deputetëve është bërë nga Tirana. Të lutem. Dakor, pa ta vinë nga ajo zonë, kupton, kjo është ideja. Kryeministri në atë kohë tha që unë i gjeta këta njerëz sepse ky është mentaliteti i Lezhës. Unë nuk po them çfarë tha kryeministri. Lista e tij. Po tjetër mund dhe ati, po pse kush po thotë që jo ati? E ati ishte, nuk po thotë gjë, po them që problematika të lidhjes së politikës me krimin në atë zonë kanë qenë dhe në mandatin e kaluar. Mbaroi gjithë lista e deputetëve, nuk po gjenin dot më deputet për të përfaqësuar. Po pra, e asaj po them pra. Këtë po them. Nuk është se për të shtuar kaq, për ta vënë në duke dhe për ta rikujtuar. Po, Erli. Mendoj që problemi ose çështja kryesore është që ndaj kësaj prokurorie tani më ka një pritshmëri më të lartë pra, ose të paktën kishte. Sepse po themi prokuroria e parë e përgjithshme që u vu mbas një investimi shumë të madh të faktorit ndërkombëtar, për ato që u quajt dhe vazhdon të quhet reforma në drejtësi. Dhe sigurisht pritshmëritë ishin dhe janë dhe do të jenë besoj më të larta se paraardhësi i saj. Pra pa diskutim që në punën e drejtanishme zonja Marku mund të jetë në, po themi, standardin mesatar të punës 27 vjeçare të prokurorisë së pluralizmit shqiptar, por çështja është që pritshmëritë janë më të mëdha, por edhe paragjykimet kanë qenë më të mëdha. Pra unë kujtoj që në moment që u emërua zonja Marku, një pjesë opinionit publik, në cilën pjesë e cilës isha dhe unë, e shihnin me skepticizëm se si një prokurore e emëruar nga qeveria do të luftonte korrupsionin, po themi korrupsionin qeveritar, korrupsionin e pushtetit, sepse presupozohet që korrupsioni të jetë, po themi, rrjedhoi ose pasojë e ushtrimit të pushtetit, jo të opozitës. Pa diskutim që në këtë rast është e pushtetit, sepse Fram Frokaj është kryetari i Bashkisë së Lezhës. Por çështja është që veprimet e drejtanishme të prokurorisë në përgjithësi japin drejt atyre që e shihnin me skepticizëm, po themi, ose paragjykonin këtë prokurore që do të godiste opozitën. Ka pasur pa diskutim abuzime me pronat në Lezhë, ka pasur abuzime me pronat në Bashkinë e Rogozhinës, sepse ne kemi krahas kryebashkiakut të Lezhës kemi dhe ndalimin dhe marrjen e pasaportës, pra ndalimin për dalë jashtë vendit të kryebashkiakut të Rogozhinës. Por askush nuk mund të thotë sepse, po themi, ky hetim ose vënia e përgjegjësve, vënia e shkelësve para përgjegjësisë nuk ka ndodhur nga Durrësi për shembull, nuk ka filluar nga Durrësi ose nuk ka filluar nga Vlora. Kjo pra jep të drejtë atyre që e kanë paragjykuar, nuk dua të jem fare politikisht korrekt në këtë pikë, domethënë besoj që gjithë pritshmëritë e njerëzve që mendonin që kjo do të ishte një prokurori e njëanshme, sepse nuk mund të jetë ndryshe, nuk mund të jetë ndryshe një kryeprokurore e emëruar, po nuk mund të jetë ndryshe një kryeprokurore e emëruar për mua në shkeljet kushtetutës nga qeveria, se në fundit kushtetuta shqiptare thotë që duhet zgjidhet me 3/5 prokurori përgjithshëm, dhe kjo prokurore që është thënë e përkohsh, por ne nuk e dim sa do qëndrojë detyrë, është zgjedhur me shumicë thjesht, pra është zgjedhur nga qeveria, unë as s'kam pasur dhe as s'kam besim që kjo prokurori do të godas korrupsionin qeveritar. Pra, unë po them që kjo është një prokurori normale, nuk po them që është skandal, po bën një punë skandaloze ose të gabuar, por është siç ka bërë paraardhësi. Unë personalisht prapë kam kritikuar shumë, e kam quajtur një nga prokurorët më të dobët në histori Adriatik Llallën, po thash në fundit, po bëj tani avokatin e djallit, ai e ka në bilanc me një guvernator, disa ministra, futin në burg, po themi Mark Frokun, Tom Doshin, thash Shpëtim Gjikën, Xhelal Mziun, domethënë tjetër për një kryetar bashkie, një peshk mesatar, mirë ishte ai prokuror dhe mirë do jetë dhe kjo prokurore. Çështja është që këtu të bëhet ajo që ka thënë ose ka kërkuar ambasadori amerikan, por edhe gjithë njerëzit që të goditet korrupsionin qeveritar. Këtu domethënë shpërdorim detyrës, dhe këtu jam dakord me atë që tha zoti Bojaxhi, ka dhe një lloj problemi ose po themi paqartësie nga ana e prokurorisë që vjen pa diskutim si pasojë e mungesës së transparencës, që shpërdorimi i detyrës goditet jo thjesht në mënyrë selektive, por edhe penalizohet, po themi, në gjykatë në mënyra të ndryshme.
Domethënë ka disa të akuzuar për shpërdorim detyre që gjenden sot e kësaj dite në burg, ndërkohë disa të tjerë që janë në arrest shtëpie dhe disa të tjerë janë në detyrim paraqitje. Besoj që një nga temat, po themi, ose një nga problemet që ka Shqipëria është shëndetësia. Unë ngrit e pam para disa javësh, ajo gruaja aty unë ngrit në ato town hall-in e kryeministrit dhe tha po vdes nga kanceri dhe nuk kam ilaçe. A mban njëri përgjegjësi për këtë? U mbollën 600.000 euro palma në autostradë. Ndonjën disa muaj, i hoqën, as ta njeri më falë, se dakord që nuk shkon njeri në burg dhe nuk penalizohet, pa as njeri, as një zyrtar i ullët nuk kërkoj falje. Po ky nuk është përdorim detyre që tallen me taksat e shqiptarëve? Kush ka ndërmarrë një hetim për këtë, kush ka ndërmarrë një hetim? Prandaj po them, unë nuk po them që ajo është një prokurore më e dobët e bla bla bla, nuk po bëj politik, por është njësoj siç ka qenë para arsit e saj, pra mesatare deri tani. Po krahasojmë 4 muaj me 4 vjet. Me 7 vjet. Sa vajti? Tash dielli mirë duket që mëngjes. Dielli mirë duket, nëse ti ke ardhur, dielli mirë duket që mëngjes. Nëse ti ke ardhur të bësh, po themi, se presupozohet që tani ti merr një detyrë dhe merr disa përgjegjësi përpara, merr disa. Afrimi kishte kërkuar pak fjalë sa Afrimi. Pritshmëritë. Dua më shumë unë personalisht është shot ndryshon. Nuk besoj që ka rol prokuroria si individ në këtë histori. Dhe për më tepër edhe për shkak mandatit kufizuar, ajo nuk arrin dot të ushtrojë kompetenca siç publiku pret. Ajo çfarë unë do doja? Unë do doja që uroj mos jetë, po themi, fakti tjetër që dikush jashtë prokurisë merr vendime. Dhe çfarë po ndodh? Nga që po bëhet vettingu dhe në polici, dhe në prokurori, dhe në drejtësi, tani disa individ për të rregulluar biografinë e tyre dhe për të bërë headline pozitive dhe para ndërkombëtarëve janë gatshëm të arrestojnë këdo dhe të hapin çdo lloj dosje dhe të kapin një rrith për të thënë që unë realizova planin. Politikanë janë këta? Partner, çfarë janë? Janë të gjitha llojet dhe meraku im kjo është, meraku im edhe lesh kjo është, që luan interesa lokale të mëdha më shumë sa interesa strategjike nga prokuroria e përgjithshme. Prokuroria e përgjithshme deri tani për mua është treguar korrekt. Problemi është që ditën e parë prokuroria e përgjithshme para se të dalë media dhe të japë intervista, që personalisht nuk dua të dalë, dua të dalë vetëm për t'ju dhënë një përgjigje qytetarëve shqiptar. Çfarë ka ndodhur me ministrin e Brendshëm? Çfarë ka ndodhur me 4 ministra qeverisë sotme dhe qeverisë kaluar që i kanë ndosur në prokurori? Po nuk e ktheu këtyre 5 përgjigjeve, mos merret me gjërat e tjera, se pranoj se prokurori i përgjithshëm nuk është zgjedhur për kontrolluar se kush ka tokën në Shkodër, kush ka tokën në Vlorë. Kjo është funksioni kryesor nëse do të fitoj betejën e madhe publike. Dhe nuk besoj që Lezhë është betejë e saj. Madje ka pas një paragjykim të saj se edhe koncepti jep kjo na erdhi nga Shkodra dhe po na arreston Lezhë janë histori fshati që nuk vlen më në shtetin ligjor. Ai hetim ka ndodhur shumë përpara, ndjenin time ka pas një raport kontrolli të lartë shtetit para 2 vitesh për këtë gjë. Por nuk ka qenë vetëm për Lezhën, ka qenë për 5 bashki. Dhe fakti që shpërtheun Lezhë lidhet shumë edhe me interesa lokale të atyre që kanë kompetencë për ta bërë këtë gjë. Gjergj. Unë do doja ta rrimerja përsëri nga ajo që tha zoti Murati. Neve këtu kemi një gjë që duhet ta pranojmë. Pritshmëria se çfarë presim ne si qytetar për prokurorinë nuk është e njëjtë me si në të kaluarën. Dhe që kjo pritshmëri të plotësohet, po që edhe ne të jemi të qartë për çfarë pritshmërie kemi, ka nevojë që dhe vetë prokuroria ose kryeprokuroria të dali para qytetarëve dhe rreth parë të tregojë çfarë ka në dorë ajo si individ, çfarë kompetencash ka, çfarë ka prokuroria që mund të bëjë si institucion, si do t'i bëjë këto gjëra, si do t'i përdori burimet e veta njerëzore që ka për të çuar përpara dhe për të zgjidhur këtë problem politik që ne kemi në lidhje me mungesën e drejtësisë në total në këtë shoqëri, dhe është masive, se mund të them që s'ka vetëm padrejtësi, po ka shumë padrejtësi. Dhe këtë gjë prokuroria nuk e ka bërë, prokuroria nuk ka komunikuar ashtu siç duhet. Kjo është për mendimin tim e para. E dyta, pjesë e këtij komunikimi duhet të jetë qarta se një strategji se si do të arrijë këtë gjë, sepse është e vërtet, mund mos e arrijë dot për 4 muaj. Po ne si qytetarë tani kemi nevojë të dëgjojmë nga prokuroria që neve me këto burime që kemi, me këto kapacitete që kemi, me këto të drejta që na jep ligji, do kemi këtë plan, këtë lloj përqasje ndaj zgjidhjes problemit të padrejtësisë që është mbizotron në Shqipëri dhe korrupsionit. Tani, kjo unë e kuptoj, sepse ka shumë, dikush mund të thotë kaq burime ka prokuroria. Po, është e drejtë. Unë pres nga prokuroria që dalë dhe thotë me burimet njerëzore që unë kam, për shembull, është një shembull, ne do punojmë në çdo gjë që na del rast pas rasti, por ne si prokurori do përqendrohemi e zëm tek pronat në Bregdet, sepse është një problem i madh, është një pasuri e madhe kombëtare, mund të ketë pasur shumë abuzime ndër vite, dhe neve përveç çfarë gjërave na vijnë nga policia, apo nga qytetarët që bëjnë kallëzime penale, do investohemi dhe ne do investohemi këtu dhe nuk ka asnjë gjë të keqe. Po ama ne si qytetar do shikojmë që prokuroria
në mënyrë të njëtrajtshme problemin e pronave në Bregdet e trajton pa seleksionim dhe pa kraje politike. Atëherë ne do themi, dakord, këtu po shikojmë një hap të ndërtuar shumë mirë, ky hap mund të zgjasë 2 vjet derisa të paka shumë të mbyllet si problematik dhe do t'i japim besimin ton këtij institucioni, që po punon dhe kur të dalë dhe kryetari i Partisë Demokratike që ta kritikojë, ne do themi, po ne e dim që prokuroria do përqendrohet tek këto zona dhe neve besojmë që po i bën ashtu siç duhet. Kjo gjë ka munguar nga prokuroria. Dhe kam frikë, unë vetë personalisht nuk kam asnjë lloj dyshimi, unë mendoj që kryeprokuroria që është caktuar është njëri shumë i ndershëm, por kam frikë se nuk mjafton vetëm perceptimi individual nëse kryeprokuroria është e ndershme apo jo. Ne kemi nevojë jo thjesht për njëri të ndershëm, po njëri që do ditë menaxhoj problemin që ne kemi. Politika në mënyrë, për mendimin tim, tinzare e ka vendosur këtë problem shumë në prerën e prokurorisë, po përderisa ky individ e ka marrë përsipër këtë gjë, duhet ta lozi këtë rol ashtu siç duhet. Dhe ky rol do bëhet dhe duke komunikuar me publikun. Jo, duhet për të vazhduar këtë diskutimin e gjerë, nuk është se jam shumë dakord në kuptimin që kryeprokuroria nuk është se edhe të doj nuk del dot që të orientojë hetimet në një sektor apo në një sektor tjetër, sepse e tha dhe afrimi më përpara që nuk varen hapjet apo mbylljet e çështjes nga kryeprokuroria e përgjithshme. Po i kërkojmë një gjë të cilën ajo nuk e ka tagër. Dhe që kryeprokuroria të dali aty dhe të mbledhi prokuror dhe t'i thoj ne tani do bëjmë aksionin e pronave, dhe t'i urdhëroj, le të themi kështu ose t'i orientoj, më duket e pamundur dhe ligjerisht nuk është e mundur. Kjo kryeprokurore në gjykimin tim nuk është vendosur aty edhe me mbështetjen e ndërkombëtarëve, që mos ta harrojmë se vërtet u zgjodh nga qeveria, po ndërkombëtarët e mbështetën publikisht. Vizita e parë tek Arta Marku të nesme në emërimit në parlament ishte e Donald Luz, ishte ambasadorit amerikan. Pastaj nëse majoranca ka kapur dhe ambasadorin amerikan, hajde ta bëjmë këtë diskutim, po mos ta harrojmë, po pra, sipas jo, as opozita nuk e thot këtë, e artikulon zoti Berisha këtë gjë, po opozita zyrtare dhe kryetari i saj jo. Nuk kam dëgjuar ndonjëherë që Rama nga Basha ka kapur ambasadorin amerikan. Zoti Berisha e ka thënë, kurse Basha jo. Në këtë kuptim dua të them që Arta Marku është vendosur aty për të përshpejtuar reformën në drejtësi, për ngritjen, për të përshpejtuar proceset në ngritjen e organeve të reja, Byro Setimi Ndërkombëtar, SPAK-un e tjera me radhë. Këtë se bën në Zonja këtë Marku. kuptim, Këtë me këtë s'ka lidhje. Jo, ka si s'ka lidhje. Për dëm perceptimin se reforma po jep frute, po që të ndërtojnë institucionet. Jo, edhe një herë. Reforma do të thotë që reforma në drejtësi nuk do të thotë që Arta Marku personalisht kryeprokurore përkohshme të hetoj politikanët. Nuk është kjo reforma. Reforma është që SPAK-u dhe Byroja e Hetimit Ndërkombëtar do hetoj politikanët. Kjo është reforma e drejtësisë. Këto janë institucionet që do merren me hetimin e politikanëve. Arta Marku është atu në gjykimin tim dhe duhet jetë për këtë gjë që të përshpejtoj formimin e KLP-s, formimin e institucioneve tjera. Qofse ajo merr përsipër që do hetoj politikanët dhe ne i kërkojmë këtë gjë, për mua jemi totalisht në rrugën e gabuar, sepse nëse i kërkojmë këtë gjë dhe opinioni publik, atëherë do ndodhi kjo që ndodhi. Nga uria, më fal, Ilva ta mbaroj. Nga uria që ka populli shqiptar për drejtësinë, atëherë ne do bëjmë këtu drejtësi popullore dhe do kërkojmë me ngul nga Arta Marku arrestimin e politikanëve. Gjë të cilën që se ka në kompetencë. Ajo është aty thjesht dhe duhet të jetë për të ngritur organet e reja të reformës në drejtësi. Nëse ne mendojmë që reforma në drejtësi është Arta Marku, atëherë është totalisht e gabuar dhe këtu reforma në drejtësi është hedhur në erë. Do rikthehemi një herë për Është pikërisht ajo që po thoja, këtu ka nevojë për një komunikim dhe komunikimi duhet bëhet drejt për drejt nga prokuroria ose qoftë nga kryeprokuroria e përgjithshme. Ne si qytetar kemi nevojë, se mbasi jo të gjithë e lexojnë ligjin, kemi nevojë nga kjo institucion dhe nga ky drejtuesi institucioni për momentin që kemi, të dalë dhe të thotë si çfarë mandati ka, si e shikon mandatin e vet, si e shikon përgjegjësitë e veta, kush janë 1, 2, 3 gjërat më të rëndësishme. Unë nuk po e kundërshtoj çfarë tha më parë, sepse unë pikërisht të po kërkoj. Unë kërkoj si qytetar të kem qartësi kush është mandati, cilat janë detyrat, cilat janë prioritetet. Dhe për aq kohë sa kjo nuk ndodh, secili ka të drejtë thotë dhe të kritikojë çfarë dojë dhe askush nuk merr vesh kush ka drejtë në kuptimin real. Kjo është për mendimin tim, nëse unë do bëja një kritik në prokurorisë, është pikërisht kjo, komunikimi i qartë me publikun. Mund mos e bëj drejt për drejt titullari i institucionit, mund ta bëj dikush tjetër, megjithëse unë mendoj mirë është ta bëj një herë vet, por nuk u bë kjo, secili e ka fushë të lirë që to çfarë do ta gjyj topin si doj. Dhe kjo
nuk është problemi që është keq për kryeprokuroren, është keq për ne dhe çfarë ne duam të arrijmë si shoqëri. Kemi një shkëputje të shkurtër, publicitare, rikthehemi më njëherë më pas. Jemi rikthyer se vazhdon debati edhe gjatë publicitetit, do të rimarim edhe ne. Vetëm pak sekonda, sapo të bëhet gati për transmetim, reagimi për emisionin Tonight Ilva Tare i një prej denoncuesve të tjetërsimit të pronave në zonën e Ranës Hedhur, të zotit Gjek Çelaj, i cili është vënë në lëvizje në prokurorinë e Lezhës pas denoncimit, pra që ai bëri që në 15 shtator të vitit 2017. Prokuroria ka regjistruar procedimin penal, është dhe numri këtu, 671, të vitit 2017 për vepër penale të falsifikimit të dokumentave dhe të shpërdorimit të detyrës. Nëse materiali është çështje sekondar sapo të bëhet gati për ta ndjekur, zoti Gjek Çelaj, me cilën redaksia komunikoi pak më parë, nuk kishte dëshirë të dilte vetë me telefon apo me Skype, por na ka dërguar një qëndrim të tij në lidhje me besimin se si gjatë këtyre muajve ka shkuar në organet e drejtësisë, se si kërkon të mos politizohet as majtas e as djathtas kjo çështje, pasi thotë se kemi pasur besim vetëm tek drejtësia dhe tek askush tjetër që ka qenë i përfshirë dhe që kanë qenë në dieni të tjetërsimit të këtyre pronave. Gjithashtu është shprehur ai. Ka një reagim, besoj, interesant, është ndër të parët që televizioni ju ne ka siguruar, me qenë se ai jeton edhe larg në Kanada, ndërkohë që pjesa tjetër e denoncuesve që jetojnë në Lezhë apo afër saj nuk kanë dashur të prononcohen dhe ndoshta është e kuptueshëm edhe qëndrimi i tyre, se nuk duan të flasin, apo jo, Afrim? Jo, në fakt, duhet edhe një ca detaje, janë ca detaje të cilat tregojnë shumë. Për shembull, kemi 2 funksionar të lartë të arrestuar në Lezhë. Njëri është kryetari i bashkisë që i përket opozitës dhe njëri është kryetari i Qarkut. Për një periudhë gjatë kohë që nuk i përket partisë mazhorancës. Madje njëri prej tyre ku la në arrest shtëpi, njëri kaloi në gjendje arresti. Dhe fakti që pati kaq shumë njerëz përfshirë, që pati po themi një lloj goditje tash për etj, unë e lidh gjithmonë jo më shumë me këto paditë personale që kanë bërë individet, po me një lojë shumë më të madhe që luhet. Është thjesht, nëse ne sot trajtojmë gjithë pronat e bregdetit shqiptar, fajtorët nuk janë ata njerëzit që jetojnë atje. Fajtorët i kemi në politikë, i kemi në qendrore. Gjysma e deputetëve tanë janë njerëz që kanë indirekt prona në zona bregdetare të Shqipërisë. I kanë bërë me ligj, i kanë bërë me deklarata, i kanë bërë me lloj formash, dhe ata janë pronarë të Shqipërisë. Dhe nëse do t'i shkosh deri në fund këtij lloji problemi, nuk është duke nxitur padi kundër njëri tjetrit, sepse krijojnë konflikte lokale dhe ka pas drejt individi i cili thotë që nuk dëshiron ta konsiderojë as konflikt personal dhe as konflikt politik, por duhet shikohet si një lloj hapi serioz në nivel republike. Dhe as prokuroria këtë nuk e ka bërë, as kontrolli i lartë i shtetit nuk e ka të njëjtin relacion për gjitha zonat dhe të njëjtin vëmendje, dhe as policia e shtetit nuk ka bërë të njëjtat hetime për të njëjtat dosje në gjithë Republikën. Ky është problemi që i krijoi hije dyshimi në rastin e Lezhës. Okej,
Të ndekim pak reagimin se është gati? Po, vetëm e fundit. Përfundoj. Pastaj çfarë nuk më la shihet mirë në Lezhë, për shembull, një shihet negative është, si në rastin e Kavajës dhe në Lezhë dhe në Tiranë, po pse duhet dalin partitë lokale, degët e militantëve dhe bërë rastin parolla politike? Letrin në shtëpi dhe të presin, nëse kanë besim se njeriu i tyre është i ndershëm, e marrin vesh në televizor ose përmes SMS. Po këto manifestime politike më shumë dëmtojnë dhe rëndojnë pozitën e gjithë secilit, sepse po hyrin kanale politike, pastaj është e letë që në Lezhë bien gjithë viktime këtyre Tiranës, kompromiset e Tiranës. Të ndjekim reagimin e Gjek Qelajt dhe denoncimin e tij, se si në shtator të vitit kaluar shkojnë prokurorinë e Lezhës për të denoncuar tjetërsimin e pronës, që ai pretendon që nga koha e gjyshit të tij në 1945-ën Gjon Preka në malin e Rencit, një sipërfaqe prej 12 dynym tok buke, si dhe një sipërfaqe prej 150 dynym livadhe dhe kullota, që i ka marrë më pas edhe me vendim gjykate. Ndjekim prononcimin e tij për emisionin Tonight. Në muajin gusht 2017, ne si trashëgimtar të lishëm të një pjese të pronave të grabitura, jemi vënë në dijeni nga një topograf se kishte shumë mundësi që dikush na kishte marrë pronat. Menjëherë u vum në lëvizje dhe bëm verifikimet tona, dhe fatkeqësisht rezultoi se ishte e vërtet. Atëherë u bëra një kallëzim penal në prokurorinë e Lezhës, të cilës i dërgova dhe vendimin e gjykatës së Lezhës të vitit 2006, që na njitej si trashëgimtar të lishëm, dhe gjithashtu i dërgova dhe disa dokumente të arkivit shtetëror të kohës së Zogut dhe të vitit 1945, që provonin pronësinë tonë. Prokuroria filloi hetimet dhe pas 2 javësh, me vendim të gjykatës Lezhë, prona u vendos në sekuestro. Unë pata informuar thuajse të gjitha institucionet shtetërore rreth asaj që kishte ndodhur dhe më përgjigjen me korrektësi. Vetëm prokuroria Lezhë, policia e shtetit dhe zyra avokatit të popullit. Siç e dini, hetimet quan arrestimin e disa personave. Jam tërësisht i çuditur me 2 fakte. E para, përse dikush për interesa politike mobilizon tufat e budallimeve në Lezhë për të protestuar kundër një procesi penal? Aq më shumë që gjithë populli i Lezhës e di se në bregdetin e Lezhës është bërë kërdia me pronat, dhe këtu janë të implikuar zyrtar të mëparshëm dhe aktual lokal. Siç e dini edhe ju, krimi nuk ka ngjyra politike. Ngjyrat e krimit janë 2, imoraliteti dhe paligjshmëria. E dyta, si mundet që drejtësia shqiptare të gjejë prova të mjaftueshme për arrestimin e dikujt ditën e premte, dhe pasi në Lezhë deri në Tiranë friu stuhi, me sa duket stuhia i ka dërguar gjyqtarit faqe numër 13 të dosjet si kishte haruar të lexonte. Gjatë fundjavës doli që provat janë të pamjaftueshme dhe fatkeqet që kanë vjedhur 235.000 m2 tokë. Tani duhet të sigurohen për 24 orë me policë tek shtëpia. Ne si trashëgimtar të pronës na intereson kthimi i pronës në gjendjen e përparshme juridike dhe me gjithë dëmin që na kanë bërë. Drejtësia në dasht t'i dënoj, t'i liroj ose t'i shpall heronjë të demokracisë dhe të moralit të saj. Ajo për të cilën unë, ashtu si organi hetimi dhe policia që është marrë me çështjen, jam i sigurt është fakti se nuk kemi të bëjmë me gjëra të rastit, sporadike dhe as pa kujdesi, por me një rrjet të mirë organizuar, koordinuar, i cili ka përvetësuar pronat dhe një pjesë të zyrtarëve shtetëror kanë marrë shpërblime të holla. Si popull kemi gati 3 dekada që na kanë hipur në qafë gangsterët politik, banditët e drejtësisë dhe budallënjtë që bëhen vegla të verbëra të tyre. Gjithashtu më duhet ju them se as zoti Edi Rama dhe as deputeti i zonës zoti Pieri Ndreu nuk kanë kurfar meritash në ndjekjen e çështjes dhe konkluzionet e hetimit, pasi qëndrimet e tyre gjatë gjithë kësaj kohe kanë qenë të heshtura, me gjithë informacionet që ju kemi dërguar. Madje nuk kemi marrë asnjë lloj reagimi prej tyre. Prandaj mos ju jepni atyre merita që si kanë, dhe i kërkoj politikës, majtas dhe djathtas të ri larg kësaj çështje. Ne jemi dhe do të jemi të vendosur deri në fund në kthimin e të drejtave tona të shkelura. Ishte ky reagimi i parë ekskluziv për këtë studio i denoncuesit Gjek Qelaj. Si e pe reagimin e tij ndaj kësaj që ka ndodhur? Jo, aq më bën përshtypje Ilva, është që duket që në këtë vend gjithmonë një denoncim ose një sinjalizim duhet vi patjetër që për te detit, domethënë për të mos gaboj zoti Qelaj jeton të jashtë në Kanada. Patjetër që të vjet në lëvizje drejtësia, kujtoj këtu. Po familjarët e tij janë në Lezhë. Jo, pa diskutim, por ndoshta tani prezumoj që ndoshta zoti Xhela nuk ka ndoshta në shtetësi të huaj dhe ndoshta prokuroria ka marrë më shumë seriozisht se ç'duhet. Kjo ndoshta është thjesht koincidencë, por sa herë që ka lëvizje për thënë për dosje të mëdha, qoftë në rastin Tahiri, që është një dosje që vjen nga Italia, qoftë në rastin e laboratorit drogës që erdhi nga Gjermania, qoftë për kokainën që u kap e cila erdhi nga Kolumbia, të cilën sinjalizoi DEA edhe në këtë rast. Duket si një lloj po themi mallkimi ose bekimi që i ndodh drejtësisë shqiptare që çdo që duhet vijnë lëvizje pra me sinjalizime që vijnë
për te detit. Për te koincidencës është për të përshëndetur ky qytetar i cili nuk bën denoncime po themi anonime, se shpeshherë tani ne do të bëjmë pak me culpa, se shpeshherë po themi akuzojmë ose denoncojmë ata që janë përgjegjës për të bërë drejtësi në këtë vend, por edhe ndërgjegjja qytetare po themi është nuk është nivele mjaft të larta, shpeshherë shohim në rrjetet sociale që ka denoncime për shkelje ose abuzime që i pësojnë vetë njerëzit dhe thonë po është lutem anonim ose mos ma përmend emrin, ndërkohë që duhet të ketë një ndërgjegjësi më të lartë. Në rastin konkret, unë thash në fillim të emisionit, besoj që ka një dakordsi ose konsensus plot që nëse ka shkelje, patjetër që abuzuesit duhet të dënohen. Dhe më pas është ajo që thjesht kam një përgëzim për qytetarin që ka arritur të shkojë deri në fund, sepse me sa kuptova ai ishte lodhur shumë për gjeu drejtësi, i ka dërguar letra mos gaboj deputetit zonës ose kryeministrit, me sa rrjet kuptoj nga letra, është për të përshëndetur dhe më ngulmimi qytetarit për gjetur të drejtë. Për të shkuar deri në fund të pretendimit të tij. Gjergj? Mua me thënë drejtën pëlqeu shumë çfarë kishte shkruar zoti Gjeka, mos gaboj. Gjek Çelaj. Kështu që e përgëzoj, sinqerisht, dhe ajo që unë do shtoja është kjo që, siç thash edhe më parë, në lidhje me rastin specifik, nuk besoj që unë të paktën nuk jam jurist, uroj që drejtësia të shkojë deri në fund dhe të ndëshkohen ata që kanë shkaktuar këtë padrejtësi. Qoftë në rastin specifik ku mund të jetë marrë prona një individi privat ose një familje, qoftë ku, se me çpashun ishin 235.000 metra katror, qoftë me 10 hektarë tjerë që mund të jenë marrë dhe mund të ishin prona publike dhe janë dhënë një individi. Sepse si të vjedhësh pronën një individi, si të vjedhësh pronën publike, është cënimi pronës. Kështu që në këtë këndvështrim, për rastin specifik, unë uroj që drejtësia të shkojë deri në fund. Ajo që unë mendoj dhe prapë duhet ta vendosim në kontekst, që e përmendi prapë zoti Murati, e përmenda edhe unë dhe duhet ta ritheksoj, është fakti që në Shqipëri abuzimi dhe shkelja me pronat nuk janë gjithmonë shkelje ligjore. Janë zvarritje administrative. Kjo për mua kur e dëgjova këtë rast është qesharake, sepse ne kemi se nuk e dija që kishte edhe një rast që ishte marrë prona dikujt, mendova që ishin gjitha prona publike që ishin shpërndar. Neve kemi pronar tokash, me letra të vjetra që mbahen peng, zvarriten dhe nuk marrin pronën e tyre, dhe kemi pastaj në këtë rast një bashki, po pas ka dhe bashki tjera, të cilat shpërndajnë toka publike njerëzve që nuk i meritojnë. Domethënë, këtu abuzimi me pronën është i thellë dhe i gjerë. Dhe ne kemi nevojë që t'i tregojmë qytetarëve që në rastet kur është shkelja bardhëzi, si në këtë rast, prokuroria mund të na ndihmojë dhe sistemi gjyqësor mund të na ndihmojë. Po në fakt problematika më e madhe është me prona që njerëzit i kanë pasur, i kanë me letra dhe akoma nuk arrin t'i marrin më. Edhe kur këto prona njihen nga komisionet apo nga institucionet e tjera, nuk janë të njëtrajtshme. Për shembull, marr një rast. Është bërë një pallat, një qendër tregtare tek ish Lulishtja përballë PD-s. Nuk e di si e ka pas emrin Lulishtja, se tani aty ku është qendra Toptanca. Ajo është një pronë që është kthyer pronarëve. Pse një Lulishte i kthehet sa pronarëve në Tiranë dhe një Lulishte tjetër nuk u kthehet? Absolutisht unë do doja që asnjë Lulishte mos u kthejë, por ne si qytetarë, si taksa pagues, nga taksat tona të dëmshpërbleheshin ose me kompensim. Por abuzim me pronën është dhe ky. Po ky është një abuzim që nuk kapet në aspekt ligjor sepse është futur në labirinth administrative. Dhe ajo që qytetarët duan është të zgjidhet problemi i drejtësisë, dhe problemi i drejtësisë është më i gjerë se sa thjesht kur shkelet ligji. Dhe ne na është shitur reforma në drejtësi që do zgjidhë problemin e drejtësisë, apo se pa drejtësisë që mbizotron në këtë vend. Kështu që për te rastit konkret, që thash, të dënohen, të marrin bar nga çdo lloj partie, bashki, këshill bashkiak, qark e çka, problemi i pronave dhe problemi i drejtësisë është më i thellë dhe ne kemi nevojë nga prokuroria të na dalë dhe të na thotë çfarë kompetencash ka dhe deri ku mund ta çojë këtë gjë. Dhe përtek kësaj nuk është më çështje prokurorie, është çështje që ka të bëjë me politikën drejt për drejt dhe me mënyrën se si politika administron shtetin dhe shoqërinë dhe pronat. Që diçka për komentin? Në fakt, për qenë sinqert, unë e kam ditur prej muajsh që në Lezhë bëshin hetime. Kështu që letra e shtatorit kur është dërguar nga zotëria, nuk besoj që ka qenë baza kryesore e hetimit. Pra ka pas indicie edhe më përpara. Ka pas denoncime të mëtejshme. Ka pas disa denoncime dhe ka pasur edhe raport me struktura shtetërore etj, kelesheja etj që para 2 vitesh. Që ka qenë një proces shumë i gjatë koha,
Sepse po t'ishe kaq e thjesht që u bë denoncimi dhe praktikisht denoncimi ishte korrekt me përjashtim pjesës ku hyn politik dhe del nga politika në deklarat, pjesa tjetër është korrekte dhe do ishte një leksion i mirë nëse qytetarë bën ankimime dhe dikush u vendos, po themi, veshin në natyrë dhe i vendos gjërat në vijën e dur. Po nuk besoj që është ky rasti. Domethënë aty janë një mpleksu i numër interesash, të cilat në dy palët, edhe në palën që kanë abuzuar, po edhe në palën që kanë dashur, ti thonë ndal, edhe ta përdorin këtë për arsye të ndryshme, uroj të jetë për drejtësi. Sepse përsëris, Lezhë është nga e gjithë hapësira, nga Velipoja në Shëngjin, përfshi dhe Shëngjinin, zonën e Kunës, janë biznesmenet kryesorë të Republikës Shqipërisë, të përfshirë atje direkt apo indirekt në prona që nuk kanë lidhje as me etrit e tyre, as me gjyshat e tyre, as me fisin e tyre, as me rrethin e tyre. Pra është abuzimi masiv. Është abuzim masiv dhe përsërisë është bërë nga Tirana, në mënyrë të vazhdueshme. E njëjta gjë ndodh në gjithë zonën nga Ishmi deri në Golem, që është masakër jashtëzakonshme që pam ne në Golem dhe kemi parë gjaty. E njëjta gjë gjithë zonën e Kavajës dhe bashkisë Rogozhinit. E njëjta gjë në Vlorë dhe deri në Ksamil, ku edhe Ishulli i ka ndalë pronarit, domethënë që është kulmi. Te gjithë këtë lloj problematika shkërkojnë një ndërhyrje emergjente kombëtare. Për këtë duhet përdorur edhe policia dhe shteti. Nuk mjafton thuash aksion kombëtar, kush nuk ka paguar ujin, do i shkojë edhe pres robinetin, ndihmën sociale do pushoj nga puna apo që punë zyrtar. Kush ka vjedhur duhet përgjigjet i parë para ligjit. Sepse me kushtetutë uji, buka dhe mjekësia nuk të ndërpriten. Kjo është një vjedhje masive, vjedhje me pronat publike dhe shkrijuar një lloj shtërëzimi, sepse duke vjedhur janë bërë pasur dhe duke bërë pasur kanë një politik dhe janë bërë vendimarrës dhe këta bëjnë reformën në drejtësi. Dhe është mbyllur cikli, kështu që tu ka nevojë për një grusht aq të madh në Tiranë. Dhe pastaj do të rrënjë edhe Lezhë dhe qytetet e tjera. Po unë jam skeptik që do arrim të kemi një produkt final hetimi serioz në rastin e Lezhës, të tillë nga ajo çfarë presin qytetarët shqiptar për kuptuar që ka frynjë re, po themi në raport me drejtësinë. Eris? Jo, ideja është që denoncimi i zotërisë është realiteti i përditshëm që hasin qytetarët në për territoret caktuara dhe në qytetet caktuara. Dhe nga rasti Lezhës, ne duhet po ta kalojmë përtej, se rasti Lezhës u morëm sot, po ky është realiteti i shumë qyteteve. Po do dalim dhe nga mbas përfundimit të kësaj pjese do dalim përtej. Qeverisjet e komuniteteve dhe të bashkive sot në Shqipëri ka një problem shumë të madh dhe në gjykimin tim janë jashtë çdo kontrolli politik dhe juridik të mundshëm. Shumë kryebashkiak bëjnë masakra për ditë dhe kanë krijuar një lloj pushteti aty, ka dhe qytete që qeverisin dhe nga 10 apo 15 vite, janë bërë si bejler të zonës dhe ato territore qeverisen në bazë të klientelizmit apo të klaneve fisnore, familjare dhe që qytetarët përballen çdo ditë me këtë lloj pushteti. Për mua, çështja e Lezhës është pasqyrimi më i saktë i gjendjes ku ndodhen sot të gjitha qytetet e Shqipërisë dhe pushteti lokal në përgjithësi, që ka nevojë urgjente. Pse u nis me Lezhën? Dakord, aty u nis me Lezhën sepse aty denoncoi prokurori, unë nuk e di detajet se pse u nis me Lezhën. Aty mund të ketë marrë iniciativën një prokurori i qarku i rrethit gjyqësor Lezhë. Në mënyrë autonome, nxitur nga dikush tjetër apo jo, unë këtë nuk di ta them. Por aty kanë marrë iniciativën. Dhe desha të shtoja diçka, Ilva, ideja është këtu që me që po flasim për drejtësinë sot, në gjykimin tim efektet e reformës në drejtësi të paktën në ajër për mua kanë filluar se ka një lloj tensioni të pushtetarëve. Edhe me këto arrestimet e fundit, edhe pse janë të një krau politik vetëm, kjo nuk mund të vazhdoj shumë gjatë, që do jetojnë vetëm pushtetarët në krau politik. Me siguri që nëse vazhdon një ritëm i tillë, do kalojmë edhe te mazhoranca, pushtetarët të mazhorancës. Dhe në gjykimin tim të paktën klima ose ideja ose perceptimi i reformës në drejtësi që këtu diçka po ndodh për mua e ka friksuar politikën shqiptare. Qoftë edhe atë të mazhorancës. Dhe këtë e them me bindje që edhe politikën e mazhorancës në gjykimin tim drejtësia që po pretendohet të paktën se do bëhet e re, se deri tani nuk është bërë, ka krijuar një lloj tensioni te klasa politike shqiptare dhe efektin se mos ta harrojmë, ne në Shqipëri kemi pasur gjithmonë kryeprokuror që janë përdorur kundër një pale tjetër, kryeprokuror konsensual, të cilët nuk kanë hetuar asnjëri, si ai i fundit që iku, dhe në këtë rast shpresojmë një prokuror që t'i hetojë të gjithë. Dhe unë nuk jam kaq pesimist, besoj që efektet dhe hetimet do shtrihen në të gjithë pushtetet në Shqipëri, sepse nuk na i kërkojnë ndërkombëtarët, na i kërkon momenti, dhe në këtë kuptim unë kam mendim tjetër që ka një aleancë të klasës politike shqiptare kundër reformës në drejtësi, e përgjithshme. Përfshi dhe mazhorancën. Dhe mazhorancën. Pavarësisht se këtu debati politik bëhet se kush është më i drejti, njëri palë dhe kush e do më shumë reformën në drejtësi, njëra palë apo një palë tjetër, në gjykimin tim dhe nga ato që unë perceptoj, këtu ka një aleancë të përgjithshme të politikës shqiptare kundër reformës në drejtësi.
Një pyetje kam, përsa të me njërër. A ka të drejtë opozita që të ndjehet, të revoltohet, sepse vendon që ka selektivitet nga prokuroria vetëm ndaj saj? Në këto kushte që jemi, me këto zhvillime. Shiko, ideja është këtu që opozita njerë duhet të japi sqarime e pare punës që nuk duhet me deklaratat e saj të pengoj të hetimin ndaj këtyre pushtetarve. Pra ndaj thashun, më përpara, që ne në radhë të parë duhet shofim a janë të fajshëm apo jo këta që po jetojnë. Se nuk ka lidhje janë të nej krau apo jo. A kanë vjedhur këta? Ata ish drejtorët që u arestuan, a kanë abuzuar me buxhet, të merremi njërë me këtë. Dhe unë mendoj njësoj si që zoti Krasniqi këtu, që deklarata e Bashës ishte politikisht korekt. Ishte korekt, tha, hetoj, uroj të jetë i pafajshëm, por ka një situash, ka një tendencë që po jeton vetëm pushtetar. Dhe në gjykimin tim, dyshimet i ka të arsyeshme. Nëse e thash dhe në fillim, nëse kjo tendencë vazhdon, në se këto hetime ndaj pushtetarve në Shqipëri vazhdojnë vetëm të kundrejt një krau politik, atëre pa tjetër që ka dyshime të arsyeshme dhe duhet të ngrej zërin. Por duhet të ngrej zërin jo vetëm për të denoncuar këtë gjë, por të bëhet pjesë e një drejtësie që të lejoj si jetimin e pushtetarve tyre dhe jetimin të pushtetarve të mazhorancës. Pra mos të kthehet në një mburoj të pushtetarve të tyre, por të kërkoj që të hetojnë të gjithë. Këtu e shoh ndryshimin që mund të bëjë opozita. Eksterni. Më falni se u zgjatë. Apo i ke vetëm batut? Jo, nëse mundë, vetëm një gjë do e shtoja. Në qoftë se ka dy organizata në Shqipëri që kanë një informacion të jashtëzakonshëm për shkeljet, për vjedhjet, për abuzimet, janë dy partitë kryesore. Kështu që në qoftë se këto parti janë me vërtet interesuara për që prokuroria të funksionojë dhe të kapit të gjithë palët e tjera, nuk mjafton, është për ta vazhduar këtë që u tha, nuk mjafton thjesht të hedhë në dyshim nëse rastet, 1, 2, 3 rastet që janë duke u trajtuar tani janë politike apo jo, po të shkojë edhe në prokurori dhe të thotë konkretisht ku janë ato shkeljet e tjera. Sepse ajo që po thoshte zoti Krasniqi, që qendra e vjedhjes, qendra e pushtetit, për qëndrimi këtij pushteti është në Tiranë, është bërë nëpërmjet mekanizmave të partive që kanë emëruar njerëz, njërë në një moment, njërë në një tjetër, me radhë i kanë ricikluar. Domethënë, nëse partit, qoftë Partia Demokratike, qoftë Partia Socialiste, duan me vërtet janë të sinqerta, nuk mjafton vetëm këto lloj deklarata sterile, ato e kanë të gjithë mekanizmin dhe informacionin për t'i dhënë prokurorisë në mënyrë që ajo të jetë mbas edhe më efektive, më e aftë për të arritur. Rëndësika të duan ta bëjnë këtë. Absolutisht. Dhe deri tani më shumë po tregohen politically correct se sa janë duke kontribues në këtë gjë që duhet bërë. Erli? Jo, edhe unë një ndërhyrje fare të shkurtër kisha Ilva për atë që tha zotëria, se më duk interesante, më bëri përshtypje dhe ajo që ai përsëriti që për mua ka rëndësi që të marr pronën, pra toka të kthehet në emrin tim. E lidh edhe me statusin e sotëm, me deklaratën e sotme të ish ministrit të Drejtësisë Zotit Manjani, i cili ngrinte pyetjen retorike sepse prokuroria nuk ka kërkuar sekuestrimin e pronës për cilin akuzohen gjithë këta 30 ca zyrtarë të Bashkisë Lezhës. Pra besoj që zotëria, por edhe të tjerë si ai, kanë... Në fakt dhe unë e dija që është bërë sekuestrim, është bërë kërkesa për sekuestrim. Sot kishte një deklaratë të Zotit Manjani që nuk kuptoj pse nuk është bërë sekuestrimi. Se mund të sekuestruar vetëm prona që prekte pronën e këtij zotërisë dhe jo të gjithë pronat e shpërndara, mbase kjo është po në fakt ishte dhe rrethuar, është bërë një sekuestro aty në vend, por nuk e dim për cilën pronë. Dhe doja të thoya që ka pasur raste në vend, domethënë, që janë penalizuar personat shkelësit, por nuk është gjendur e drejta. Për shembull, një nga rastet është arrestimi i personave përgjegjës për grabitjen e thesarit shtetit, është 713 milion lekë të reja. Janë 2-3 persona në pas hekurave, po ndërkohë parat nuk gjenden. Prandaj ka rëndësi jo thjesht penalizimi kokat e turkut në kuptimin penalizimi vetvete i abuzuesve, por edhe drejtësia. Prandaj edhe zotëria thotë që jo thjesht arrestimi dhe më pas lirimi i zyrtarëve, por unë dua të më kthehet toka ime. Pra, shkuarja e çështjes deri në fund dhe dhënia e drejtësisë deri në fund ka po aq rëndësi sa penalizimi i zyrtarëve që kam kryer shkelje gjatë detyrës. Bloku tjetër publicitar i kthehemi një herë më pas. Qëndroni me ne.
Jemi rikthyer sërish drejt për drejti. Gjergj, ti i ke ndjekur këto çështjet e pronave të palishmërisë nëpër Shqipëri. Si vidhen pronat në këtë vend? Po, gjithmonë, e para njerë nuk është asnjëherë një individ, është një grup njerëzish, një zinxhir. I strukturuar. Po, i strukturuar, po jo, mbase i lidh vetëm interesi momentit. Por unë do marr, sepse unë mendoj që ka disa raste ku janë kështu klasike. Dhe pa dashur që ta lidh me kryetarin e Partisë Demokratike, absolutisht nuk e kam, por do marr atë rastin e pronës në pallatin në Qushëm. Po. Sepse aty thjesht u fitua e drejta, dhe me të drejtë në Strasburg, që pallati ishte prishur pa u shpronësuar, ishte marrë pronën dhe ishte dëmtuar pa u shpronësuar, kështu që u bë shpronësimi. Shkelja aty është se si ajo në fillim është kthyer në një pronë. Domethënë, në vitin 2011, kur unë kam bërë kallëzimin në prokurori për atë çështjen atit pallatit dhe pronës, Kompleksit jon. po, kemi marrë ortofoton e Aluiznit, që është bërë në vitin 2006. Dhe pastaj gjithë fotot e tjera që janë bërë nga shteti shqiptar. Kemi marrë hartën e pronës dhe kemi mbivendosur mbi njëra tjetrën. Gjysma sa e prone ishte det, ishte ujë. Nuk po flas për shkëmb që e rrafin dallgët. Po flas për ujë. Domethënë këtu kemi një proces ku noteri, punonjësit e hipotekës, punonjësit e bashkisë, një zinxhir njerëzish kanë firmosur që një gjysmë, një tokë e cila përbëhej gjysma nga shkëmbi që rrifnin dallgët me krip, dhe gjysma det njihet sikur është pronë tokë. Pastaj fillon procesi ku ata në bashki që do jepnin leje, për te fakti që e dhanë leje në kundërshtim apo në mos përputhje me planin urbanistik të Vlorës, japin lejen e pallatit, sikur aty nuk kishte asnjë gjë ndryshe, ku aty në fakt shkon një topograf, bën matjet, e tjera, bën piketimet e gjitha me radhë. Domethënë, e gjitha kjo nga manipulimi pronës deri tek lejet që jepen, sepse edhe ato prona aty në Leshin, ne po flasim, mos mendon njëri që ata kanë bërë gjithat korrupsion për të mbajtur tokë dhe për të mbjellë domate, ajo e gjitha ka të bëjë me zhvillimin e Bregdetit dhe për të bërë ndërtime. Do bëhet hotele. Se kjo është pjesa tjetër që ne nuk e kemi diskutuar akoma. Do e prekim tani aty do shkojmë. E gjitha kjo është një zinxhir, dhe është një zinxhir ku në rastin më të mirë ke burrat mirë që heshtin. Në rastin më të keq ke punonjës apo burrat administratës dhe gra, të cilët në mënyrë të qëllimshme devijojnë gjithë procesin dhe bëjnë sikur nuk shikojnë çfarë po. Në rastin që morë ti si shembull, pa qëllim domethënë, me që e morë. Me vërtet nuk e kisha qëllim. Jo, nuk ka problem. Sepse këtë gjë nuk e ka bërë, vjerri zotit Basha. Kjo është bërë nga pronarë të tjerë, të cilë më vonë kanë shitur pronën. Po, e kuptoj. Kështu që nuk ka të bëjë me. Nga njëra anë kemi shtetin që e kompensoi, dhe edhe pas vendimit Strasburgut do të ketë kompensime edhe për prishjen, nga ana tjetër u dënuan ndokush nga ata zyrtarët? Kjo pikërisht është fatkeqësia. Kjo është çështja. Këtë duhet të diskutojmë për atë rast dhe për gjithë rastet e tjera. Po pikërisht kjo është fatkeqësia, se çfarë ndodh? Neve si taksapagues do paguajmë 5 miliona apo 12 milionë euro sa ishte dëmshpërblimi. Nuk kemi asnjë zyrtar në çfarëdo lloj niveli të dënuar. Dhe mesazhi është që domethënë kjo gjë mund përsëritet nesër prap. Dikush mund bëj këto lloj procese, manipulimi, dikush prap do marrë një leje, sepse çfarë ndodh? Dëmshpërblimi në Strasburg ka ndodhur dhe me drejt. Në momentin që shteti lëshon një letër, shteti duhet të respektojë letrën që lëshon, që është prona hipotekës apo leja ndërtimit. Ose të ndjekë rrugën ligjore për të anulluar. Jo, mund ti prap do ta shpronsosh atë, sepse momentin që ti e ke lëshuar letrën, shteti, kjo është ndryshe nga shteti me çdo gjë. Shteti ka kredibilitet që është i pacënuar, duhet jetë i pacënuar. Por shteti duhet të ndërshkojë ata që kontribuan që kjo letër në shkeljet interesit dhe të ligjeve u lëshua. Neve asnjërin nuk marrëm dhe nga ana tjetër nxjerrim nga xhepi lek për të dëmshpërblyer ata që kanë atë copën e letrës. Dhe kjo ndodh me çdo gjë. Kjo ndodh për shembull, marrim rastin në Valbon, u shkel ligji, u miratun hidrocentrale në parkun kombëtar të Valbonës. Mirë që po i lejojmë ato hidrocentrale ndërtohet, se ndryshe në Strasburg do duhet i paguajmë. Po a u dënua njëri nga administrata e Ministrisë Mjedisit për ato? Jo. A u ndryshuan procedurat që ato le të themi vrima që u gjetën për ta dhënë atë leje të bllokohen? Jo, nuk janë ndryshuar. Domethënë, neve shohim shkelje, shohim abuzime dhe nuk ka reflektim në administrativ. Po kush duhet reflektoj pra? Prokuroria, organet ligjvënëse? Në rastin e ndryshimit ligjeve duhet ta bëjë shteti, qeveria, ministria. Në rastin e shkeljeve që janë qarta duhet ta bëjë prokuroria. Për shembull, në rastin e Vlorës që unë përmenda, ka dhe njerëz që gjasme kanë firmosur kur dihet që kanë qenë vdekur me certifikata për ta bërë atë pronë gjasme për ta hipotekuar.
Ku është ai noteri që e ka bërë këtë gjë? Kush është ai punonjës administratës që ai topografi që ka bërë gjas me hartën e pronës, që e ka çuar dhe ka bërë hartë me gjysmën e pronës det? Domethënë, vend për t'i kapur ka sa duash. Unë vetë personalisht duke qenë që kam qenë dhe një inspektorat ndërtimor, vetëm për një gjë mirë kuptoj prokurorinë. Volumi problematikës është aq i madh sa nuk do ta kritikoja kurrë që pse nuk po kap çdo gjë, se është e pamundur. Por kërkoj që të na thotë me këto burime që kam do përqendrohem në këto gjëra. Dhe këtë gjë e pres sepse nëse nuk ndodh kjo gjë, dhe kjo ishte një lloj edhe për ndërtime dhe për prokurorinë etj etj, atëherë ndodh dikush thotë, po mirë, pse po vjen dhe po ma prish mua dhe nuk po i shkon atij tjetrit? Po ama, nëse e ke deklaruar publikisht çfarë procesi do ndjekësh, dhe ne po themi do merremi me Bregdetin e zëm, ose me rrugët akset kombëtare, ose me parqet kombëtare, le të zgjedhin, dhe të na thonë që këto janë prioritetet që kemi, atëherë ne mirë kuptojmë. Dhe do e mbrojmë prokurorinë edhe nga ata që do dalin ta godasin politikisht dhe do thonë po e bën kështu apo ashtu. Kjo gjë nuk ka ndodhur dhe sot e kemi të vështirë edhe për ta mbrojtur, edhe ne që duam ta mbrojmë, se duam që të jetë e suksesshme, duam që sadopak të vëri drejtësi dhe të fillojë të japim mesazhin. Unë jam shumë dakord me zotin Krasniqi që koka e krimit, korrupsionit dhe pislikut është në Tiranë. Mendoj që goditja në rreth e Silezha duhet bërë, thjesht është proces shumë i gjatë, sepse duke u ndëshkuar këta, do e japi mundësi këtyre kokave që të sofistikojnë procesin dhe sistemin që ka ndërtuar. Ne nuk duhet të japim kohë kësaj elite korruptive të fitojë të përshtatet me një realitet të ri. Ne duhet ta godasim sa më shpejt dhe aty ku i dhe më shumë. Okej. Afrim, si ka funksionuar gjithë këto vite dhe pse nuk ka reaguar prokuroria, institucionet e shtetit? Se aty është një bashkëpunim i të gjithëve, pushtet vendor, pushtet qendror, si e kanë lënë të ndodhë, apo kanë qenë gjithë pjesë? Unë përsëri vazhdoj të besoj që gjithë ka bërë nga qenë. Çfarë do thotë? Ne dim paktën 3-4 raste, sepse tani është e vështirë përmendesh në mënyrë publike, sepse njerëzit edhe paragjikojnë dhe sidomos te prona ka shumë interesa. Po ne dim kur është ndërtuar për shembull i marrë një qendër tregtare në periferi të Tiranës. Çfarë ka ndodhur? Gjëja e parë individi ka shkuar, ka kontaktuar banorët e zonës, ju ka marrë një çmim dhe ka nxjerrë një akt nga Ministria e Financave dhe nga strukturat e tjera përkatëse që kompensohen me një çmim të caktuar. Dhe pasi ka bërë këtë gjë, me akt qeveritar, në mënyrë automatike ka ndërtuar biznesin e tij. Do thotë në çdo lloj privatizimi masiv, çdo lloj marrje masive të tokës private dhe publike, sidomos zona Bregdet, ka një VKM apo ka një akt tjetër zyrtar në nivelet e larta të politikës. Asnjë individ nuk ka kurajën Ilva në Shqipëri të marrë Bregdetin nëse nuk ka një përkrahje publike në Tiranë, nëse nuk ka një imunitet në Tiranë, nëse nuk ka njeriu në telefon që i përgjigjet çdo lloj kohë në Tiranë dhe i garanton çdo lloj kohë në Tiranë. Kurse prokuroria vetë ka qenë pjesë e problemit tani, se prokurorët nuk i kemi njerëzit që po kërkojnë krimin edhe nuk po gjejnë dot. Prokurorët deri tani kanë qenë paguar për të mbyllur sy e vesh. Ata kanë pas raste nga më flagrante dhe s'ka ndodhur asgjë në Shqipëri dhe askush s'është përpara drejtësisë. Tani që u shkundën për shkak të reformës së drejtësisë, kemi shpresë që do hapin syt dhe të hapin veshët për të reaguar. Ky është thelbi i gjërave. Po prokuroria ka qenë vendi ku njerëzit kanë notorizuar gjitha aktet kriminale. Ne kemi pasur një rast publik, po ju marr edhe nga unë di një rast për shembull kur na erdhi një anije me ushqim skaduar nga një shtet i largët dhe në nivelet e larta të shtetit ju kërkua prokurorisë sekuestro. Dhe ai nuk e bëri se tha do pres sa fundjavë kam pushim dhe kur shkoj të hani është shpërndar. Po bëj fjalë për 10-0 nga pas. I kemi ngrënë ne këto, ëh? Dhe alibia e prokurorisë, dhe alibia zyrtare e prokurorisë ishte nuk ka vdek njeri dhe gjithsa s'ka vdek njeri nuk ka padi, nuk ka fakt, kështu që gjithçka ngelet mirë. Dhe kur thuhet ke nivelet larta, më gjëna ç'a ndodh poshtë, është njëjta logjikë si ndodh me pallatet. Çka ç'a ndodh? Nëse ne rregullojmë dritar apo i der, duhet i marrim leje bashkisë e struktura përkatëse vinë 10 policë të dera. Për firmat e mëdha të ndërtimit që kanë betonizuar sheshe, lulishte dhe rrugë bulevardit e Shqipërisë dhe Bregdetin e Shqipërisë, ç'a ndodh? Qeverit hyn në gar kush ua legalizon më shpejt pallatet pa leje. Dhe ishte një vend perëndimor, atyre njerëzve ju sekuestrohet pallati i ndërtuar pa leje. Dhe individi man përgjegjësi publike për gjithë punën e zezë dhe për gjitha kontratat e parespektuar. Kurse ne ja japim dhuratë dhe hym gar kush jep dhuratë. Pse? Sepse janë financuesi kryesor fushat elektorale. Dhe ne ju japim gjërat palishme, ju japim atë tokën publike, Shqipërinë, po themi çfarë ka ngelur, në mënyrë që të na kthen nesër kur ka zgjedhje në vota. Dhe ky është problemi kryesor. Dhe nëse ka pikë dobët lezha, këtë pati pikë dobët se përqendrimi në lezhë, i numër shumë madh banorësh,
në numër shumë madh padish, krijoi përshtypjen sikur atje ka shkuar gjithë shteti për të kapur çfarë ka ndodhur atje. Okej. Shikoj, Ilva, një nga fushat ku abuzohet më shumë apo ku bëhet korrupsion më shumë politik në Shqipëri, sigurisht që është çështja e pronave. Është çështja e pronave për një arsye në gjykimin tim, sepse është çështja që ne nuk e kemi zgjedhur akoma këtu e 27 vite mbas rënies komunizmit, e dim të gjithë problematikat që kemi me pronarët, me ish-pronarët e kështu me radhë. Në këtë kuptim, aty ekzistojnë hapësirat më të mëdha dhe ligjore dhe interpretimit të ligjit, duke qenë se ka shumë ligje, njëri shfuqizon tjetrin e kështu me radhë, ka hapësira për të abuzuar, për të tjetërsuar prona dhe për të bërë çfarëdo lloj klientelizmi politik, ekonomik e kështu me radhë. Pse nuk është zgjidhur kjo? Sepse shteti shqiptar, ne duhet të vemi te thelbi i problemit. Gjithë çështja e pronave, për të zgjidhur dhe për të marrë një zgjidhje përfundimtare, që haku të shkojë tek Zoti, se pronat të shkojnë tek Zoti, mendoj se ishte një faturë e lartë financiare për shtetin shqiptar. Pra përbënte një kosto shumë të lartë për buxhetin e shtetit shqiptar që kjo të zgjidhej një herë e mirë, të kompensoheshin pronarët, ish-pronarët apo të kthehesh pronat tek Zoti e kështu me radhë. Këtë gjë nuk e bëm sepse buxheti i shtetit shqiptar, gjitha qeveritë që kanë qenë, mendonin se ishte faturë e lartë për buxhetin. Ndërkohë që kostoja që ne do paguanim për ta zgjidhur një herë e mirë këtë, sot po na tregon që ishte shumë herë më e vogël se sa kostoja që po hasim tani duke mos e zgjidhur një herë për gjithmonë çështjen e pronave shqiptare. Jo vetëm në aspektin e abuzimit, të korrupsionit, të krimit, por edhe në aspektin financiar ose në aspektin e zhvillimit ekonomik të vendit. Pra kostoja që ne nuk e kemi zgjidhur këtë çështje është shumë herë më e madhe se sa kostoja që do përballonte buxheti shqiptar për ta zgjidhur një herë për gjithmonë. Në këtë kuptim ajo është zvarritur gjithmonë për shkak të pamundësive financiare, mirë po na rezultoi se kjo moszgjidhje na solli korrupsion, na solli abuzim, na solli kosto financiare, mungesë të zhvillimit ekonomik. Edhe njerëzore, për pronat janë vrarë, vëllezër, janë vrarë, janë vetvrarë, pra kjo është çështja e pronave është një kosto e pa imagjinueshme për shoqërinë shqiptare në të gjitha aspektet. Thjesht për të shtuar dhe për të përqendruar pak te një nga këto elementë që u përmend, kjo zgjidhje që ne kemi gjetur në pretekstin që ajo zgjidhja e madhja është shumë e madhe financiare e madhe, ka ndodhur një gjë, nuk është thjesht që kjo po na vjen një kosto shumë madhe financiare, po kjo zgjidhje e ka mundësuar që politika të vazhdojë të jetë pjesë dhe të zvarrisi procesin, sepse duke qenë pjesë e këtij procesi, duke mbajtur peng, duke qenë pjesë e vendimarrjes në mënyrë graduale, sporadike dhe selektive, është pushtet. Domethënë, neve po ta përpiqemi ta përqendrojmë gjithë problemin që ne kemi, neve kemi politikan dhe politik dhe shtet që ka më shumë fuqi se ç'duhet ketë, dhe në mënyrë më pak transparente, dhe është shumë jo transparente. Dhe ky proces që ka ndodhur e ka shtuar këtë pushtet dhe ka reduktuar transparencën. Dhe kjo fillon pastaj krijon jo thjesht kosto financiare, po krijon, infekton gjithë pjesën tjetër të shoqërisë dhe të ekonomisë. Dhe ne këtë problem kemi. Dhe prandaj edhe unë them që prokuroria ka deri një pikë derisa mund ta ndihmojë në këtë problem, vjen një moment që nuk është më punë prokurorie, është punë vullneti shoqërie, që është me votë pastaj, nuk është me teknikalitete. Në fund të ditës, prokuroria është institucion teknik, nuk është institucion politik. Dhe neve kemi një problem edhe politike që duhet të zgjidhim në kuptimin e trajtimit të pronës. Erl? Unë mendoj që Një lloj konsensusi që ka ekzistuar, shpresoj të prishet me këto që po ndodhin, po që mund të vidhet prona, mund të jetërsohet pa problem. Jo, edhe s'ndodh gjë. Jo vetëm për vjedhje prone, por edhe për zullume më të mëdha në këtë vend. Këtu ka pasur një lloj konsensusi, s'po them shoqëror, por kryesisht politik, edhe nga nga dy kampet kryesore, zullumet më të mëdha të këtij vendi i kanë bërë me bashkëtorësia. Po unë mendoj që ka ardhur koha për të kërkuar më shumë ose për të filluar të kërkohet llogari sistemit drejtësisë. Jam dakord që flitet për reformën drejtësie, e cila mos gaboj është po vazhdon të zhvillohet, të implementohet, por në fundin unë nuk pres që klasa politike papritur të emancipohet, ose kjo klasë politike super korruptuar që është në këndvështrimin tim personal, të vetë pastrohet dhe të bëj katarsis, po themi, dhe ne papritma të gdhihemi të pastër ose pa korrupsion. Në shumë raste, ose të pak në disa raste, ne kemi parë që abuzuesit ose shkelësit kanë pasur proteksion të hapur politik, të pak në 2 raste, siç ishte rasti i kryetarit të bashkisë
ish kryetari i Bashkisë së Vlorës që më pas u rimorë në parti nga kryeministri i vendit, po kështu edhe në rastin e kryetarit të Bashkisë Kavajës, i cili ka qenë mjaft i, po themi, kritikuar, i sulmuar, i stigmatizuar nga opozita dhe u mbrojt dukshëm dhe hapur nga kryeministri Rama. Pra nuk pres më, edhe nëse ndokush si dhe unë ka shpresuar që ndonjë politikan këtu ndryshon nga tjetri dhe do ta ndryshoj këtë Shqipëri, nuk kam asnjë shpresë. Mendoj që duhet presion mbi sistemin e drejtësisë në përgjithësi, mendoj që nuk duhet jemi të kënaqur, përkundrazi, mendoj që prokuroria, gjykata duhet vënë në reflektorët e medias, së shoqërisë civile, të gazetarëve investigativ, të cilët unë nuk e dia ekzistojnë më në këtë vend ose jo, të intelektualëve, të cilët në përgjithësi konformohen, të shoqërisë civile, siç e përmenda, të organizatave jo qeveritare, të grupeve të interesit e tjerë. Pra nuk kam më shpresë që politika do bëjë diçka në këtë vend, sepse siç shihet dukshëm dhe siç është parë vitet e fundit, këtu edhe opozita, nga që ka frikë se mos, po themi, grepi i drejtësisë peshkon në liçenin e saj, është apatike, po themi, dhe është inekzistente. Ç'duhet bënte në këtë rast? Tani, një opozit përshëmbari dhe që është e pastër dhe është pa komplekse, i bën presion, jo thjesht në këtë rast, i bën presion drejtësisë për të ndërshkuar korrupsionin qeveritar. Unë e kam thënë, do ta përsëris në këtë studion tuaj, kam qenë përballë me kryetarin e opozitës dhe i kam thënë, ju po thoni që ka vjedhje vote, po themi, ose gjatë blerje, shitblerje vote, pse nuk e denonconin prokurori, pse nuk i bëni presion prokurorisë, ti denoncoj, ti hetoj, pra ti çoj paragjyqje gjithë ta shkelës dhe për mjaft zullume tjera. Nuk mendoj që vetvetiu opozita shqiptare, po themi, është europianizuar deri në atë pikë sa nuk merret me punën e prokurorisë. Kush është europianizuar? Kjo opozitë që po të dojë bën biografinë siç e ka bërë prokurorës përgjithshme në 7 breza? Absolutisht, nuk e besoj këtë. Unë besoj që kjo prokurori kjo opozitë, më falni, është pjesë e zullumit, sado që është më e vogël, sepse në fundit është në opozitë dhe përgjithësia i mbetet gjithmonë mazhorancës në çdo pushtetit, pra, por besoj që është bashkëfajtore, pra, dhe besoj që është e kompleksuar, t'i bëj presionin e dur, t'i kërkoj llogari institucionit prokurorisë që nuk po bën asgjë në këtë pikë. Nuk mendoj që duhet jemi të vetë kënaqur pse kemi një prokurore të përkohshme. Thash, për sa i përket standardit të 27 viteve të fundit, ajo është shumë okay, po themi shumë në rregull, por këtu kemi fjala vjen ambasadorin amerikan që ka 2 vjet që ka thënë që gjyqtarët që mbajnë orë kartier në duar janë të korruptuar etj. Mbani mend ato batuta ç'është bërë në këtë pikë, nuk është bërë asgjë. Ambasadori amerikan, dhe këtu po e citoj sepse po ta them si mendim personal, vetvetiu mund të pozicionohem në njërin kamp ose një tjetër, ka folur për arrestimin e Balilit, të peshqve të mëdhenj, ose për ndarjen po themi e lidhjeve midis krimit dhe politikës. Në këtë pikë nuk është bërë asgjë. Pra ne xhirojmë në vend. Edhe thash, edhe dua ta përsëris. Llalla që ne e kemi kritikuar, në fundit ka futur në burg disa kryebashkiak. Prandaj mendoj që duhet të jemi më kërkues, jo thjesht, nuk po flas për panelin absolutisht, po flas në përgjithësi, domethënë edhe për median, mos jetë vetë kënaqur, edhe për shoqërinë civile, për grupet e interesit dhe mbi gjitha për opozitën. Një opozitë që flet gjumë, edhe thot po, unë po rri aty dhe po pres mbjeri pushteti nga molla, kur të piqet molla, rrezikon që të rri në pushtet dekada të tëra. Një opozitë duhet jetë jo thjesht të shpalos, po themi, alternativën e saj, por edhe duhet të tregoj me gisht kush është e keqja. Duket sikur në këtë vend 5 vitet e fundit nuk kemi pasur ministër të korruptuara. Ka korrupsion në këtë vend? Kush është i korruptuar në këtë vend? Unë nuk mund ta them sepse nuk kam fakte. Unë jam i bindur. Opozita mund denoncoj, por nuk e thot dosje, do ta thot drejtësia në fund. Jo, presupozohet që edhe opozita ka dosjet e saj. Pse? Kjo opozitë, pra, në kohën kur ishte Berisha, po themi, kanë dhënë mjaft raste që ka publikuar dosje etj. Vetë zoti Basha ka thënë që unë kam fakte, që mi kanë dhënë italianët për Tahirin, pse nuk i publikon? Ka kaq muaj që i mban në përsyrtare etj. Kjo opozitë për mua është e kompleksuar dhe prandaj them nuk kam asnjë shpresë që këtu do ndodhi qoftë as nga rotacioni politik nga asgjë. Unë besoj vetëm dhe shpresa ime vjen gjithmonë e venitet gjithmonë më shumë se faktori ndërkombëtar do ushtroj presion mbi drejtsinë për të bërë diçka, por nga ana tjetër edhe faktori ndërkombëtar care, pra ka më shumë vëmendje ose interes tek një
po e quaj stabilokraci, që e ka quajtur Lubonja dhe po e rimarë si term se më pëlqen, pra që mjafton që në këtë vend të jenë po themi gjërat stabile, ne të jemi konstruktiv, ne të nënshkruajmë marrëveshjen me Greqinë siç do ta shkruajmë, ne të mbajmë këtu 4000 mujahedin dhe për cilën erdhi dhe sot zoti Rudi Xhuliani në Tiranë. Pra edhe nëse ne si shqiptar nuk jemi të interesuar për të bërë drejtësi, nuk kemi, është e kohë pasaj që ne t'i kërkojmë, po themi, llogari ose të bëjmë nervoz edhe me ambasadorin amerikan lu që ku janë peshë që ti premtove ti arrestosh. Pra ne si shoqëri, po themi, ose po i quaj grupe interesi, siç e rendita media, po qoftë opozita, gazetar investigativ, shoqëri civile etj, do t'i bëjmë presion pushtetit, në këtë rast pushtetit drejtësisë, që gjërat shkojnë në drejtimin e duhur. Po, Gjergj? Jo, unë këtu do ndam pak me zotin Murati vetëm për një gjë. Unë mendoj që absolutisht situata është kështu siç u përshkrua. Thjesht unë mendoj që se tu është pesimizmi ose mospasja e shpresës nuk është zgjidhje. Për një arsye shumë thjesht. Ky model politik, ekonomik, social që ne kemi pasur në Shqipëri gjatë këtij çerek shekulli është një model kanibalist. Nuk është që ditë ndaloj, nuk është që ditë thotë që unë hëngra kaq dhe tani çdo gjë do jetë sipas drejtësisë. Dhe kjo do të thotë që duke mos pas shpresë ose duke mos u përpjekur të vazhdosh luftën, betejën, qëndrimit, kritikat, është tu nuk do të thotë që do rrinë gjërat siç janë. Gjërat do vazhdojnë të bëhen më keq për aq kohë sa ky model ekziston. Kështu që përshkrimi i situatës është, ashtu siç u tha, është drastik, është Por dorëzimi për ballë. Por dorëzimi nuk është opsion. Nuk është çështje që u dorëzum ne dhe gjërat pak të rrinë kështu siç janë. Do bëhen edhe më keq. Kështu që kur e di që do bëhen më keq, duhet luftosh, të dorëzohesh. Vetëm kaq. Unë dua t'i kthem një krahasimi sepse është trendi sot. Keni parasysh në çeki vrasja e gazetarit? Në Slovaki. Në Slovaki, Dhe çfarë ndodhi? Dha dorëheqje ministri i kulturës, dha ministri i brendshëm, dha dorëheqje kryeministri. Prap njerëzit kanë mbushur sheshet. Dhe nuk e akuzojnë ata, akuzojnë një hetim dhe akuzojnë di kanë arrestuar, po themi jo mafioz italianë të tjerë. Pse? Sepse shoqëria thotë, unë nuk e kam me poste, nuk e kam me konceptin e qeverisjes dhe me paprekshmërinë e zyrtarëve të lartë. Kurse në Shqipëri ç'a ndodh? Headline në media kapja e drogës, 3 ditë. Harrohet, nuk merret njëri me ta. Edhe në rastin konkret, janë të shikojmë, zotëria që bënte mesazhe nga Kanadaja kishte drejt, por ne do duhet ta ndjekim nëse pronat do kthehet vërtet tek ai, pavarësisht si shko procesi. Do duhet që të kishim mekanizma që të bëjnë punën që nuk e bën prokuroria. Cilat janë mekanizma? Nuk them për bërë protestë para prokurorisë, po për të dërguar shoqëri civile, grupe qytetare, komunitete, që dërgojnë padi vazhdimisht. Jo njerëz që zanë rrugën nacionale, jo njerëz që dalin në studio televizive duke ankuar, që marrin 106 me në telefon duke sharë bashki etj. Nuk zgjidhin gjërat me metoda të tilla. Do duhet të ketë aksion qytetar dhe reagim qytetar. Nëse për shembull 4 pronarë toke dalin e bën bashkarisht dhe reagojnë për vjedhjen e tyre. Nëse krijohet një grupim i cili merr një jurist mirë dhe bën padi penale, dokumentat ngelen aty. Dhe sa do të fortë jetë një kryetar bashkie, një prefekt, një ministër, që një dokumentave do lej gjurmë që një ditë do hapet hetimi ndaj tij. Tek ne nuk ndodh kjo gjë. Nuk ka ndodhur as me ne marrim gërdec i famshëm që na ndodhi më përpara syve. Kush u dënuan në fund fare? Dhe për më tepër ne kemi një zakon që është i papranueshëm edhe sot në standardin e sotëm. Firma që përfshihen, që dënohen dhe dalin nga burgu, vazhdojnë prapë biznesin. E mbarova thot, kur ai si rregull nuk mund të lejohet me të marrë fonde publike. Sidomos njerëz që kanë me bizneset e tyre kanë rrezikuar jetë ose kanë marrë jetë njerëzish. Në Shqipëri kjo nuk ndodh. Dhe unë personalisht e përsëris nuk sado që këto gjëra mund të sillin pak ndryshim, ndryshimi nuk vjen nëse nuk ka një ndërhyrje të madhe në Tiranë. Në Tiranë ndodh ndërhyrja vetëm nga të huajt. Nuk mund ndodh në asnjë rast nga aktorët. Të huajt nuk mund të marrin, e provuan ata dhe dështuan dhe me reformën drejtësi. Nuk mund të marrin shoqërinë civile ta nxjerrin në rrugë. Para nuk kanë dështuar me reformën drejtësi. Po dhe kur i nxorën ishin artificial të sejuar dhe ata që dolën. Të huajt mund bëjnë diçka që e bëjnë shumë mirë, atë që bën me ministrin e brendshëm. Të huajt kanë vite që përgjojnë çdo zyrtar shteti shqiptar. Të huajt i kanë gjitha dosjet. Qeshja është a do i përdorin dosjet për t'i ruajtur individet për qenë korrekt kur ata kanë porosi e gjëra tjera, apo do i duan për demokracinë në Shqipëri. Nëse ata zgjedhin stabilitetin, ky vend ka marrë fund. Stabilitet kemi pas edhe me Enver Hoxhën. Askush nuk kërcënonte askënd. Vetëm Enveri i kërcënonte të gjithë. Qytetarët e vet jo të huajt. Ne kemi nevojë për demokraci dhe të huajt duhet kuptojnë që Shqipëria nuk ka demokraci dhe ka nevojë për demokraci. Dakord jam afër. Dhe në këtë lloj llogarie ata nuk duhet kursehen edhe ndaj afrimit nëse është kryeministër. Por nëse ata kursehen te kryeministrat e ministrat,
Që kuptimi ka të merresh pasaj me zyrtarët e vegjël lokal. E vërtet. Ka dhe një element tjetër që nuk e prekëm dot te kjo pjesë, është ti ke sot qytetarë të këtij vendi, të cilët janë dakord që të paguajnë duke e ditur që prona është e paligjshme, dhe ta blejnë këtë pronë. Edhe kjo është përgjegjësi qytetare që nuk flet njëri për këtë. Jo, kur shteti ka lëshuar, shikoj, të flasim atë që është. Jo, shteti mund ti e di që ai e ka graditur, e ka vjedhur. Kur shteti lëshon një cop letër. Shikoj, kur shteti lëshon se nuk denoncon. Kur shteti lëshon një cop letër nga hipoteka me certifikat pronësie. Përmes korrupsionit. Një qytetar që e blen, ne nuk kemi pse i paragjykojmë njerëzit, që e di apo se di se si është marrë cop letër. Një qytetar thot, unë njoh letrën e shtetit. Dhe ky është shteti ligjor. Pastaj, kështu që neve duhet merrem me ata që kanë lëshuar atë cop letër, jo me ata që e kanë blerë. Dakor, po është hallkës zinxhira i të gjithëve. Po të vinte denoncimi nga ky që e merr dhe thot prit ta verifikoj njëra, është e ligjshme apo jo? Në qoftë se unë mund të them diçka, përse po shikoja gjatë kohës që po bënim bisedën, po shikoja pak këto pamjet se nuk i kisha parë të gjitha. Po. Për mua është e gjitha një, kështu ka një lloj, domethënë, nuk e di çfarë fjalë dive, po është qesharake ose për tu lëritur. Neve para kemi një qytetar sot që mua më pëlqeu ajo që kishte thënë, por që thot ka marrë një pronë që më është njohur me vendim të gjykatës 2006-s. Ne po e marrim mirëqenë që ai 7501. Po, që ai vendim gjykate është i ligjshëm dhe është në rregull, se mund të ketë pas aty korrupsion, për një moment. Po, këtë nuk e dim, po. Por, e marrin për një moment që sikur ky është e vërtetë dhe e saktë. Si çfarë ndodh tani? Kemi një qytetar që thotë unë kam pronën time, më është njohur nga shteti me ligj me letra, dhe kemi prokurorin që arreston disa njerëz që kanë dhënë këtë pronë midis shumë tjerave. Dhe ky njeriu, ky personi, ky zotëria ka frikë të dalë dhe drejt për drejt në televizor të flasë me zë. Ndërsa ata që i kanë vjedhur pronën, dalin me mbështetësit e tyre dhe bëjnë sikur po shoqërojnë heronjt. Kjo është shoqëria jonë. Neve problemin e kemi që neve nuk kemi vendosur cili është standardi i vlerave dhe i moralit. Të po përpiqesh të thonë. Dhe këtë nuk na rregullon dot prokuroria. As ndërkombëtarët. As ndërkombëtarët, jam shumë dakord. Ndërkombëtarët mund ta bëjnë një gjë që kanë refuzuar ta bëjnë për 25 vjet. Dhe për mendimin tim. Që është? Më shumë se sa të fusin duar drejt për drejt në reformë drejtësie, apo që shumë mirë që na kanë ndihmuar, nuk kam ndonjë problem. Ti thon popullit shqiptar dhe politikanëve shqiptar drejt për drejt. Ne nuk ju pranojmë në Europë për aq kohë sa ju jeni këtu, me që kemi përgjime, dëgjime, dosje etj. Por, çka kanë zgjedhur të bëjnë? Ja po ju japim edhe një copë se mbase do ndryshoni. Ja po jo njerë antarësimi, jo po diskutimi, jo negociatet etj. Jo me jo. Nuk ka asnjë lloj komunikimi me ju politikanë, me këtë shoqëri, me këtë shtet, që ka këto lloj politikanësh me që pas kemi edhe dosje dhe përgjime të tyre. Përqasja e ndërkombëtarëve, sidomos e BE-s, duke menduar, shikon, nëse ne i fusim këta në proces, këta do kenë interes për tu reformuar, nuk është ajo që ne po kërkojmë. Ne nuk po kërkojmë reformim të këtyre politikanëve. Ne po kërkojmë ndëshkim dhe kemi nevojë nga ndërkombëtarët, nëse kanë mundësi të na e bëjnë të nder, të na i thonë gjërat bardhëzisht siç i kanë dhe siç i dinë, në mënyrë që ne pastaj të kemi mundësi të debatojmë dhe të reagojmë me njëri tjetrin. Unë mendoj që komuniteti ndërkombëtar, përtej dëshirave që ka për ta ndihmuar Shqipërinë, nuk ka qenë i qartë dhe i prerë në këtë proces. Është përpjekur që ta fusi të japi klasë politike dhe karrotën dhe shkopin. Dhe deri tani kemi parë më shumë karrotë dhe më shumë pak shkop. Si mund ta bëjnë ndryshe? Unë personalisht mendoj të kundërtën. Nëse ndërkombëtarët nuk ofrojnë diçka për integrimin, integrimi për qytetarët, për shoqërinë, politikanët janë kundër integrimit, ata do jenë komod këtu dhe do ndodh integrimi me këtë klasë politike. Po s'ka lidhje. Integrim çfarë do thotë? Do vinë monitorim më i madh nga Brukseli, ne këtë duam. Do kemi sistem më të monitoruar edhe lokal, dhe qeveri qendrore, dhe tendra publik, dhe pasuri. Ne këtë duam. Ne po i shkojmë së gjyqtarëve dhe prokurorëve me vetingun, dhe po i kontrollojmë faturat personale të pushimit ose të jetës ose biletën e ndeshjes, kemi pushuar 3 gjyqtarë. Imagjinoni sikur të kontrollojmë pasurinë e politikanëve. Unë po shoh këto ditë deklarimet e deputetëve. Unë i besoj shumë deklaratës që tha, nëse do i përmbahet deklaratës, inspektorati i lartë, ku tha për herë parë, nuk do të njëgëm short dhe i kontrollojmë gjithë pasurinë. Unë sa kam filluar 4 dosit e para për t'i parë dhe i kam lënë. Pse? Po njëri kishte 13 milion euro, njëri 14 milion euro, dhe s'kish punu të rjetën, që ati them unë tani? Dhe unë shkoj kërkoj atje, qytetarin e ka paguajë drita në periferi, po jo, i kemi në parlament. Thuju atyre për 45 ditë, me i jepni burimet ku i keni bërë pasurinë dhe pastroj Shqipëria për 5 minuta. Kjo është reformat e mëdha, dhe këtë nuk mund ta bëjmë ne nëse nuk e bëjnë ndërkombëtarët, siç e bën drejtësi ndërkombëtarët. Pas publicitetit rikthehemi herë me vizitë.
Jemi në pjesën e fundit për konsideratat e fundit të këtij debati të ditës sot me të frymzuar kryesisht nga ngjarjet e Lezhës. Po Ervis, të breva pak më herë. Do të vazhdoj diskutimin e afrimit. Unë kam të vetme shpresë që mund të bëhet reforma në drejtësi këtu, e thash dhe më përpara, në këtë moment që po flasim, jam i bindur që ka një aleancë të përgjithshme të politikës shqiptare kundër reformës në drejtësi. Dhe të vetme shpresë që shohun janë ndërkombëtarët dhe sidomos bashkimit evropian, që mund të rregulloj drejtësinë dhe klasën politike në Shqipëri. Pse? Do të thënë ti je pro stabilitokracisë? Jo, një sekundë, të lutem. Jo, duhet ta vazhdoj. Bashkimi Evropian nga NATO dhe nga mbështetja amerikane janë dy gjëra të ndryshme. Shqipëria u antarësua në NATO, sipas gjykimit tim, pa e merituar, se ne i dinim standardet e ushtrisë shqiptare, por u antarësua në NATO si nevojë gjeopolitikës amerikane, sepse ne e dim që NATO është një aleancë diplomatike, kurse Bashkimi Evropian është komplet tjetër gjë, është një regjim politik, është një mënyrë regjim politik dhe ekonomik, patjetër, është një mënyrë qeverisje të vendit, që ti po u bëre pjesë aty, nuk është thjesht një aleancë diplomatike me shtetet evropiane. Jo, je pjesë e një sistemi qeverisës politik dhe ekonomik, të cilat ka rregullat, ka parimet e saj, që ne nuk i shmangim dot. Në këtë kuptim u them që shpresa e Shqipërisë dhe ardhmja e Shqipërisë në gjykimin tim është vetëm Bashkimi Evropian. Në të kundërt, ne këtu do bëhet një izolacionizëm që nuk e dim nga do marrim, domethënë, dhe kam një nëse ne nuk përshpejtojmë hapat për procesin e integrimit evropian, un kam një parashikim shumë të zi dhe jam pesimist për fatet e Shqipërisë. Ne kush, Ervis? Kush do ti? Kush pra kush se ata që votojnë këtë klasë politike, ata do ta përshpejtojnë. Mendoj si Afrimi, jo si Gjergji, që është e kundërta. Ne nuk është zgjidhja që ata duhet na detyrojnë tani, ne nuk negociojmë me ju fare, por nuk zgjidhet ju drejtësinë. Jo, sepse pastaj ne izolohemi akoma dhe më shumë, dhe ajo është diplomacia nuk përdor gjithmonë gjuhën radikale, por përdor mjetet dhe gjuhët e ndërmjetme. Unë e pres nga ata, ne duhet na marrin ata qoftë edhe nuk e di se çfarë, se ndryshe unë nuk shoh ndonjë rrugdalje tjetër. Na marrin ata, nuk të marrin dot ata se kanalet e tyre. Patjetër, sepse me gjithë këto lojra gjeopolitike që zhvillohen këtu në Ballkan, ne nuk e dim pastaj se nga marrim, nuk e dim se çfarë drejtimi do marrim dhe mos na duket për të zezën tonë, jo për të tyre. Për të zezën tonë, patjetër. Prandaj ne po e kërkojmë në formë ndihme, pra, nuk është se nuk po ja imponojmë, ne po e kërkojmë në formë ndihme, kjo është ideja. Ne kemi një shprehje shumë bukur, i Zoti nxjerrgombare nga Balta. Unë mendoj që padyshim që Shqipëria duhet të përpiqet, ne si shoqëri duhet përpiqemi që të shkojmë drejt Bashkimit Evropian dhe të futemi në Bashkimin Evropian. Jam pro kësaj. Përtej disa rezerva, por rezervat nuk kanë të bëjnë me thelbin e gjës që të futemi. Por duhet kemi parasysh një gjë që ne duhet të shikojmë pak nga e kaluara, jo thjesht nga e kaluara, por duhet të shikojmë nga edhe kaluara e shoqërive të tjera që janë relativisht përafërta me ne. Mbaj mend kur kam qenë student në Washington dhe kam studiuar, një nga kurset e preferuara që kam marrë ka qenë kursi për modelet e ndryshme të korrupsionit. Sepse doja të ktheheshin në Shqipëri. Doja të ktheheshin në Shqipëri, e dija që çfarë ishte këtu dhe vaksinat e dura. Dhe doja që të mësoja sa më shumë, jo thjesht që mlef ndaj korrupsionit apo padrejtësisë, por se si ndërtohej, si organizohej dhe si luftohej. Dhe kishte disa modele, rasti i Italisë Jugut, i Filipinëve, i Koreas Jugut, i Japonisë, i Afrikës e tjera tjera. Dhe gjëja që mua më shqetëson është kjo. Ka raste ku një shoqëri e varfër, një shoqëri e cila akoma nuk është qartësuar për vlerat e veta, ose vlerat me cilat duhet të futet në një familje perëndimore, kur futet në një, si thua, në një grupim të madh, të pasur, që ka fonde, shpesh herë këto fonde përdoren për të kalcifikuar mundësinë ekzistuese, nuk përdoren për ta ndryshuar. Ne marrim të mirëqenë që modernizmi vjen automatikisht. Nuk vjen automatikisht. Dhe rasti i Italisë Jugut është rasti tipik i këtij shqetësimi që un kam, sepse në fillim u bashkua Italia Veriut me Jugut, u hodhën me miliarda lireta apo me triliarda lireta ndër vite, ndër dekada, dhe mafia dhe ai lloj patronazhi që kanë krijuar u kalcifikua dhe u pasurua. U fut Italia në BE. Janë hedhur me miliarda euro dhe përsëri ajo mafia është aty dhe është kalcifikuar. Tani, çfarë duhet të them? Se s'duhet të bëj gjëra të janë hedhur me miliarda euro. Kjo nuk do të thotë që shteti italian nuk po e lufton mafian në Italinë. Nuk duhet të them këtë gjë, nuk duhet të them që s'ka suksese. Po duhet të them që ti ke Italinë ku gjysma e ati vendi e lufton këtë kancer apo këtë tumor dhe prap nuk e arrin dot.
Kurse neve duam, si që jemi, me këtë lloj problematike, pa pasur asnjë bazë të brendshme për ta luftuar, të futemi në një organizëm më të madh i cili vetëm do derdhi lek këtu. Sa do të na mbikëqyri, sa do që na rrimbi kokë, nëse ne do duam të vjedhim ato fonde të punojmë me të njëjtën mundësi, ne do ta bëjmë. Dhe këtë ne kemi treguar edhe historikisht, me romakët, me Bizantin, me turqit, me otomanët. Domethënë, ne kemi nevojë të gjejmë edhe një të vërtetë dhe një të drejtë brenda vetes tonë. Nuk do rregullohet kjo gjë thjesht duke u futur në BE. Ne duhet luftojmë për të futur në BE, po jo kështu siç jemi, dhe nuk mendoj që duke u futur atje kjo gjë automatikisht do rregullohet. Sepse kemi dhe raste dhe shoqëri ku nuk është rregulluar. Nuk besoj se ka njërin panel që mendon që ne do hyjmë nesër në Europë. Jo, më do të hyjmë që nesër, pse? Jo, po s'ka gjasa të ndodh fare. Po nuk të pranojnë njëra. Jo, s'pranojnë pas, nuk duhet se s'jemi gati, s'kemi asnjë lidhje me Europën dhe vlerat e saj. Apo shtetin dhe institucionet. Nuk do ishte çudi, po të dëgjonim deklaratën e fundit në Tiranë të presidentit të Komisionit Evropian, zotit Juncker, i cili deklaroi që qeveria Rama ka bërë reforma mbretëslënëse dhe progres shembullor, atëherë nuk do ishte çudi që edhe ta antarësojmë Bashkimin Evropian. Unë mendoj që rruga e dur është edhe shkopi dhe karrota, pra, në kuptimin që patjetër që ka një lloj, po themi, frike të shtuar në Bruksel, por me sa kemi i lexuar edhe në Washington për influencën e madhe ruse në rajonin e Ballkanit, dhe ka një lloj ndryshimi strategjik Bashkimit Evropian, sepse kujtoj që vetëm pak vite më parë Brukseli deklaroi që nuk ka ndërmjet zgjerohet në Ballkanin Perëndimor, ndërkohë që në strategjinë e fundit të zgjerimit lexuam që Serbia dhe Malizi kanë shpresa të mira për të antarësuar brenda vitit 2025, kurse po themi antarësimi i mëvonshëm i Shqipërisë është i garantuar deri diku. Pra, nuk kishte tamam kështu. Ishte që shpejtësia do të varet nga secili shtet nga progresi që do të bëjë. Pra nuk e shmangin ata, nëse Shqipëria ndodh në një mrekulli dhe ecën dhe bën ato që duhet bëj, mund shkojë përpara Serbisë, e cila ka këto problemet me Kosovën që ne dimë. Neve na takon, Ilva, që të themi të zezës dhe të bardhës të bardhë. Nuk ka nevojë që të jemi politikisht korrekt dhe të flasim si përfaqësues të qeverisë. Jo, më vjen keq. Jo, nëse kemi mua këtë nuk kompleksohem. Jo, e kam parim, nuk është se unë dua që ta kapim si moment këtë, se Brukseli ka lënë të hapur. Nëse ti si vend arrin ti bësh reformat që duhet bësh, mund të ecësh edhe përpara Serbisë. Pikërisht, pra, unë nuk po kritikoj Brukselin, vetëm po them, absolutisht jam autokritik, absolutisht nuk mund të kritikojmë Brukselin për asgjë, madje mendoj që ata janë shumë të duruar me gjithë këto zullume ose porosirat e pasershme, po sepse vetëm 2 vite më parë ose vjet mos gaboj ishte Steinmeieri, ministri i jashtëm gjerman, që foli shumë hapur këtu për mospengimin e reformës në drejtësi, kritikoi opozitën ose foli për po themi ndërprerjen e lidhjeve të mafjes me politikën e tjerë dhe nuk besoj që kemi bërë hapa para në këtë pikë. Prandaj besoj që mendoj që ata janë shumë të duruar me ne, po besoj që ne duhet ta kapim këtë momentum që Brukseli është i vendosur për të antarësuar Ballkanin Perëndimor në Bashkimin Evropian, pra, sepse kujtoj që pak vite më parë kishte deklaratë edhe nga vetë Junckeri që thoshte nuk kemi ndërmend, pra, ndërkohë që ka ndryshuar kjo çështje. Por unë thashë vetmja shpresë, pavarësisht se edhe kjo, po themi, pesimizmi im në këtë pikë vjen duke ushtuar, është vetëm, po themi, presioni i faktorit ndërkombëtar, qoftë në dhënien e drejtësisë, që të kthehemi në temën e emisionit, qoftë me zhvillimin në përgjithësi nivelin e demokracisë në vend, sepse nuk është vetëm vjedhja e pronave, ka mjaft parametra sipas shumë raporteve ndërkombëtare që janë në përkeqësim, po themi liria fjalës ose liria ekonomike për të bërë biznes. Sipas një raporti të OKB-s jemi vendi i parë në botë për konsum kokaine, pra 2.5% e popullsisë konsumojnë kokainë, sikur mos tjetë e vërtet, kjo sikur tjetë e gënjeshtër, edhe vendi 10 ose 20 nuk është gjë e mirë. Pra, unë shpresoj që vetëm presioni i faktorit ndërkombëtar mund të ndryshojë diçka në këtë vend, por gjithashtu edhe ndërgjegjësimi. Pra, dhe prandaj këtu vijoj të jem autokritik, edhe ndërgjegjësimi që ndryshimi pa diskutim do vi nga ne, sepse vendet caktuara
pavarësisht se kanë pasur, po themi, asistencën e Bashkimit Evropian, janë autokorrigjuar, pra janë vetë korrigjuar. Ndërkohë që kalojmë pastaj te probleme shumë thella, modelet që ne japin nëpër televizionet tona që janë, po themi, të korruptuarit, muzika etj, nuk janë subjekt, po themi, i këtij emisioni, por shikoni se natyrshëm rrihet biseda, po flasim për pronën, po merreshim për raste dhe shkuam tek Bashkimi Evropian, se e shohim si të vetmin instrument që mund të na rregullojë shtetin, institucionet, japi pronën të Zotit e kështu me radhë. Pra, Gjergji thotë mos dorëzohemi përpara kësaj, po është një lloj dorëzimi, se nuk e presim më të ndodhë nga Shqipëria kjo. Vetëm po të shkojmë Bashkimin Evropian mund të ndodhë që pronat kthehet tek Zoti. Unë personalisht vetëm nga Bashkimi Evropian po kërkoja vetëm një gjë, mos u japi kredibilitet këtyre lloj politikanëve. Vetëm kaq po kërkoj. Sepse unë mendoj që nuk ka ndodhur kurrë. Domethënë ka dy mënyra për ta zgjidhur pastaj problemin e Shqipërisë. Po si do të me kë do punojnë ata, nëse nuk nuk futjes punojnë? bëhe, domethënë për mendimin tim. Ne ti shikoj rastin e Kosovës. Kosova është praktikisht protektorat dhe prap ka probleme dhe mos përpranim etj. Në kuptimin të vlerave. O vendi bëhet kur vjen dikush dhe e pushton dhe imponon vlerat e veta, Që e përjashtojmë që e përjashtojmë në këtë rast, ose po flas kush është shtysa kryesore për ndryshimin e një gjë, e një vendi. Ose pastaj brenda këtij vendi, me ndihmë edhe nga ndërkombëtarët, po ndihma prap është ndihmë, nuk është thelbi. Ne si shoqëri reflektojmë, e përdorim atë ndihmë ashtu siç duhet për të filluar një proces të brendshëm ndryshimi dhe krijimit të një drejtësie të thellë në shoqërinë tonë. Sepse në këtu përmend pruna pronave, po unë do thoja diçka. Shkelci më i madh i drejtës pronës në Shqipëri është shteti, nuk është individi ndaj individit. Domthon, ti ke që nga mënyra se si bëhen rrugët, që bëhen, ndërtohen, zaptohet prona, bëhet rruga nganjëherë dhe nuk bëhet fare shpronësim. Për shembull te liçeni Farkës, është bërë ai rreth rrotullimit të liçenit, nuk është shpronësuar asnjë banor aty. Është bërë me presion, shiko. Unë do ta marr këtë, po ti më sa mund marrësh leje, ose ti ke më shumë tokë tek ajo parcela tjetër, kështu që po e ngritë zërin për këtë, unë do të vi do të mas tokën, po shteti përkundër se do të bëj gjë tjetër, duhet ta shpronsoj për rrugën aty që bëri, duhet shkoj t'ia masi parcelën te parcela tjetër, thotë jo, ke 1000 metra katror më shumë, kjo s'është e jote, kjo është publike tani. Dhe unë do të jap dikujt tjetër që mund të vendos. Domethënë, shteti shqiptar është abuzuesi më i madh me pronën. Dhe ne këtë gjë nuk e bëjmë dot sot në këtë mënyrë, sepse njerëzit janë të ekspozuar, shteti është bërë gjobaxhiu më i madh. Të bën presion. Po flasim prap një shembull, po flasim për pyll orbital? Për të mirë publike, shteti dhe bën presion, edhe të jo, e drejta e pronës. Dakor, pra, po të shpronson. Për të mirën publike. Nuk po flas për shpronsim. Shpronsimi është procedurë normale, ligjore dhe duhet bërë. Kur ndodh? Po flasim për pyll orbital? Është shpronsuar qoftë edhe 1 metër katror për ato pemët? Janë bërë o në prona publike, se një pjesë është në prona publike të mbjellë, shumica janë prona private. S'ka as letra, as shpronsim, as i gjë. Është bërë me presion, me patronazh, me shantazh. Qofse ti s'më le mua të mbjell pemë këtu, unë s'do t'jap leje të shtëpia atje. Po ky do të thotë që shteti është kthyer në bandit. Ky nuk është shteti i ligjit. Po pse pranojnë qytetarët të pra? Pse pranojnë pronarët? Po janë të trembur, më shkep një shtet përballë. Ke një person që del për ditë nëpër media dhe është i fuqishëm. Unë jam një qytetar i thjesht, vetëm se dal në këto emisione, mua më vim kapin qytetarët dhe mendojnë që unë mund të rregulloj vende pune. Domthon, mjafton që ti të dalësh në televizor dhe ti perceptohesh i fuqishëm dhe ke influencë. Le më pastaj kur je në pushtet real. Gjergj, meqense të kam këtu, ta shfrytëzoj në minutat e fundit. Ky vendimi për të pezulluar dhënie të pronës në Bregdet, si është? Po bëhen gati për unë mendoj që edhe me këtë, po flisni në rastin e Lezhës, specifikisht apo përgjithësi. Jo, në gjithë Bregdetin. Vendimi bllokon të gjithë. Unë mendoj që kjo është abuzim, sepse edhe mbajtja pezull e zbatimit ligjit. Fakti që nuk është zbatuar një do pezullohet derisa të verifikohen rastet, pra mos ka të ngjashme si Lezhë. Po, fakti që është mbajtur pezull për 25 vjet dhe nuk janë lëshu letrat e hipotekës, kjo në vetvete është abuzim. Sepse kjo e mban peng një nga arsyet që mban peng zhvillimin e vendit. Por, domthon, si zgjidhet kjo? Po, do fillojnë një moment. Tani, në qoftë se shteti në nesër na del, na nxjerr një VKM dhe thot, në 2 vitet e ardhshme unë do i pezulloj këtë gjëra dhe kam një plan 1, 2, 3, 5, për shembull, e zëm, janar shkurt do merrem me Sarandën me Ksamilin. Mars, prill do merrem me Himarën dhe me Vlorën. Në qoftë se shteti e bën këtë gjë, hajde mund t'ja pranojmë.
Po këta edhe kur nxjerrin vendime gjasme si të shqetësuar për të ruetur interesin e përbashkët, i lën aq evazive, aq të përgjithshme edhe aq pa afat, sa kjo në vetvete përbën abuzim. Kështu që kjo është shqetësimi im i parë. Shqetësimi im i dytë, ne nuk kemi shqetësim thjesht me pronat, ne kemi shqetësim dhe me si do zhvillohet Bregdeti. Neve folëm sot për rënën e hedhur, që për mua është një monument natyre dhe duhet të ruajtur. Se ka vende Bregdet ku duhet zhvilluar, jam dakord, po ka dhe vende me vërtet veçanta. Rëna e hedhur edhe thjesht emri është me vërtet një vend i veçantë. Është gjëja më e afërt që ka Bregdeti Adriatik shqiptar me jugun dhe me Rivierën. E para. E dyta, u fol para ca vitesh, para 2-3 vjetësh plasi një skandal me pronat në Karaburun, mos gaboj. Ajo gjë që nuk u diskutua ishte mirë që plasi sherrri që ishte manipulu pronat, po a din qytetarët pse plasi e sherr? Sepse donin të ndërtonin në Karaburun. Tani Karaburuni, o zonë mbrojtur, ose zonë mbrojtur. Domethënë, neve mirë që do rregullojmë problemin e pronave. Po ne duhet të saksojmë edhe si do zhvillojmë këto prona, dhe kush janë zonat që ne do t'i ruajmë, dhe kush janë zonat që do zhvillojmë. Ne nuk e kemi ndarë këto, pse? Sepse kryeministri, ministri apo kryetari i bashkisë duan të kenë elasticitet se si do t'i përdorin dhe kujt do e bëjmë favorin. Kjo është e gjitha pjesë e problematikës dhe prona është një tull apo një gur i këtij muri që është problematik. Është me dyshim domethënë këtë pezullimin. Shpresa e Gjergjit është që të bjerë qatia vetë. Kjo thot, jo nga ja, nuk do shtyre nga... Dhe të mos t'i zërë as shqiptarët brenda, po të zërë në i tjetër. Këto zërë. Jo, zërë europianët. Unë dua që të zëri ata që e kanë ndërtuar atë të keq edhe që kanë shkelur ligjet. Kur ka ndodhur kundërta. Moratoriumet nuk janë zgjidhje. Referuar historisë, si tha Gjergji, ka ndodhur që njerëzit e mirë këtij vendi janë larguar nga Shqipëria. Dhe kështu që nuk ka asnjëherë që atje, po kemi ngjen format që atje. Po ka një lajm mirë, se kjo javë ka nisur me një lajm mirë. Ne kemi seancën e parë të hearing të vettingut. Të dëgjimit, po themi të gjyqtarëve. Dhe ky është revolucion në Shqipëri. Haleluja. Nuk ka rëndësi se kush është individi dhe për çfarë, po për herë të parë shqiptarët dëshojnë që një zyrtar i lartë duhet jap llogari për pasurinë e tyre. Dhe ndjenin time do ketë vazhdimsi gjatë muajit të ardhshëm, gjithë muajin për këtë gjë. Dhe ky është revolucioni i madh kulturor në Shqipëri, se vërtet një numër i madh politikanësh, të cilët kanë abuzuar me ligjin, do ta ndjejnë veten tashmë jo imun për veten e tyre dhe të prekshëm. Dhe ky është dita e parë një revolucioni social, siç po kërkojmë ne në Shqipëri. Jo, unë do thosha për këtë vendimin e pronave, nuk jam dakord me bllokimin, sepse moratoriumet në përgjithësi nuk më pëlqejnë, nuk jam dakord a priori. E shoh njësoj si ndalimi i mjeteve lundruese për të shmangur, ku di unë, klandestinët që ikën, ndërkohë që pezullonte totalisht. Do me thënë, kjo tregon pa aftësinë e shtetit për të kontrolluar një situatë. Jo, ndërkohë ata erdhën me avion. Jo, dakor, pra, kjo është ide. Kjo është demera, se prona është drejt kushtetuese, por që skafis është. Pa tjetër, që në kuptimin që është absurde të ndalosh, ku di unë, kthimin e pronave apo përdorimin e pronave, sepse në një bashki X apo në 2 bashki ka abuzim me pushtetin. Të gjithë elementet e shtetit shqiptar nuk është se funksionojnë në mënyrë perfekte. Dhe ne nëse bëjmë moratorium për çdo, si? Dhe vitin e 5 mandatit. Po, okej. Ajo është tjetër. Po bëri ditën e parë ka dhe i lloj. Kjo sa përket për pronën, ndërsa për tjetrën unë mendoj me që tha Afrimi për vettingun, unë mendoja edhe më përpara e kam shprehur edhe në shkrimet e mia që zgjidhja për Shqipërinë nuk ishte reforma në drejtësi, ishte reforma politike, pastaj reforma në drejtësi. Po ky është një diskutim tjetër që nuk e bëjmë dot tani. Ju falenderoj Erl Murati, kënaqësi që ishe në studio, Ervis Ilazaj, Gjergj Bojaxhi dhe Afrim Krasniqi. Faleminderit dhe ju për vëmendjen, këtu kemi përfunduar për sonte. Mirupafshim nesër në lajmet e orës 20.